Thank you.
Dita dhe mi mbrëma njëkosisht, ne jemi mbledhur sot në këtë format krejt të pazakonshëm për një situatë shumë të jashtëzakonshme dhe në radhë parë unë do t'i shpreh mirënjohjen secilit për jush dhe secilës për jush për gatishmërinë me të cilën jeni përgjigjur për të bashkuar në këtë tryezë të gjitha forcat dhe për të përcjellë edhe tek njerëzit një mesazh shumë të qartë, vetëdije se në këto momente njerëzit janë të parët dhe fatkeqët janë prioriteti i prioriteteve. Gjë që u pa shumë qartë, qysh në orët e para pas fatkeqësisë së madhe, ku mobilizua i madhe i vogël, brenda dhe jashtë Shqipërisë, për të bërë atë që mundej. Ky komitet ngrihet për të qenë një institucion që do të shoqërojë të gjithë procesin e adresimit të plagëve dhe të kurimit të tyre deri në momentin kur programi i rëndërtimit do të jetë i përfunduar. Dhe besoj që të gjithë bashku duhet bijem dakord për domosdoshmërinë e garantimit të transparencës në përdorimin e të gjitha të ardhurave të mbledhura apo të vënë në dispozicion për kurimin e këtyre plagëve dhe programin e rindërtimit. Qeveria është përgjegjëse për buxhetin e shtetit dhe për atë që ka do të vërë në dispozicion në buxhetin e shtetit, por në këto kushte dhe në këtë situatë, edhe buxheti i shtetit, ajo pjesë e tij që do të vendoset në funksion të programit, duhet të jetë e monitoruar nga një mekanizëm transparencë që do të dakordsojmë bashkërisht, ashtu si kundër edhe fondet e mbledhura nga organizatat e solidaritetit me njerëzit në nevojë, cilat janë këtu të përfaqësuara drejtësisht nga tre persona që janë të mirënjohur në të gjithë botën shqiptare, edhe patjetër ato që do të vinë si kontribute nga miqtë e Shqipërisë. Në një farë mënyrë, ky komitet është garanti për para të gjithë shqiptarëve dhe miqve tanë se programi i ndërtimit do të jetë vërtet frut i të gjithë kontributorëve, që nga ata që kanë derdhur shumë më të mëdha, deri tek ai zotnia në Medveq që vuri në dispozicion një shumë nga pensioni i tij. Nga ana tjetër, këtu në këtë komitet janë studuar edhe Akademia e Shkencave, edhe Universiteti, edhe shoqatat relevante për këtë që po kalojmë, të arkitektëve dhe urbanistëve, të inxhinierëve, edhe po ashtu janë prezente bankat e nivelit dytë, të përfaqësuara këtu nga kryetari i shoqatës bankave dhe një antare e kësaj shoqate. Pra, faktikisht, jemi të tërë këtu që sjellim jo thjesht dhe vetëm kontribute financiare, por dhe kontribute
profesionale, edhe është pjesë e këtij komiteti edhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit për të ndihmuar në procesin e jetësimit të programit. Unë nuk dua të marr kohë, sepse me siguri të gjithë ata që janë pranishëm kanë diçka për të thënë, miqt që ulën në këtë tryezë të qeverisë, sepse në këtë fazë që shpresoj të jetë shumë kalimtare, por që sidoqoftë nuk do të jetë një fazë shumë e shpejtë, qeverisja e këtij procesi bëhet në këtë nivel dhe kjo është qeveria e procesit. Të doja që të ishte këtu edhe opozita dhe janë gjithmonë të mirëpritur, se këtu s'kemi çfarë të ndajmë dhe s'kemi çfarë dallimesh të kërkojmë tek njëri tjetri. Por ajo çka besoj e ndani me mua është bara kolosale e kësaj sfide. Është një sfidë tetë e vështirë, jo thjesht në aspektin financiar, por në të gjitha hallkat e veta për të garantuar sukses. Sepse nuk është e thënë që nëse i ke fondet, ke edhe suksesin, në rast se nuk arrim dot të organizohemi si duhet, të koordinohemi si duhet, të bëjmë maksimumin e duhur dhe me cilësinë më të mirë me ato fonde që kemi apo do të kemi në dispozicion, të bëjmë çmos që të ulim në maksimum shfaqjet sporadike, të ravrapet e njëri dhe tjetrit dhe të japim mesazhin për të gjithë që të kanalizojnë kontributet, të kanalizojnë përpjekjet e tyre përmes këtij komiteti që është garanti të gjitha palëve dhe i të gjithë aktorëve, që nga aktorët organizuar deri tek individët. Duhet të them me këtë që nuk mundet që në këtë forcë të madhe solidariteti dhe pasioni për të bërë diçka, të i lejojmë vetes që të kalojmë në spontanitete, në iniciativa që janë jashtë një kuadrit përgjithshëm organizativ që do të miratohet këtu, që janë jashtë një plani që do të miratohet këtu, që janë jashtë standardeve dhe kritereve që do të miratohen këtu, dhe kështu me radhë. Kështu që nga ana ime unë ju garantoj të gjithë atyre që deri në këtë moment para fjalës time ishin të fturë, tani janë antar të barabartë dhe me drejtat plota në këtë komitet, se nga se qeveria, pjesa pala që përfaqëson qeverinë, do të jetë plotësisht e përkushtuar dhe tërësisht transparente në këtë proces. Do të sjellë këtu gjithë informacionet dhe do të nënshtrohet të gjitha atyre vendimarrjeve që pastaj komiteti si një strukturë konsultative, por që do të dëgjohet deri në fund, do t'ja kaloj vetëm për vul. Deri në fundin e gjendjes së zakonshme komitetit që sipas ligjit është ngritur si komiteti i emergjencave dhe pastaj qeverisë që do të vazhdojë këtë proces. Pra, është një strukturë e cila s'ka vul dhe firmë në kuptimin formal, por ka vulin morale të procesit dhe gjithçka që do të dalë këtu e vendosur për të bërë, do të merret dhe do të marrë vulën e qeverisë pa diskutime dhe pa dyshim. Këto ishin fjalët e mia, unë edhe njëherë ju falenderoj shumë, ju uroj që të gjithë bashkë t'ja dalim dhe tryeza është e hapur për çdo që dëshiron të marrë fjalën. Këtu s'ka hierarki, secili është i barabartë dhe ndërkohë kryetari i komitetit zoti Ametaj është edhe përgjegjës për të sjellë në çdo mbledhje të radhës një rendite me problematikat dhe ndërkohë për të informuar këtë komitet në mbledhjen e ardhshme, se cila do të jetë struktura e sekretariatit
po themi të komitetit, që do të bëj gjithë punën domosdoshme, koordinuese, komunikuese, përgatitore për mbledhjet e komitetit. Se cili për jush është jo vetëm i mirëseardhur, por dhe i detyruar, mendoj, pra ka e ka dhe për detyr, jo vetëm që do të ketë ngurim, pra ka dhe për detyr që të përcjell të gjitha shqetësimet, të përcjell të gjitha pyetjet dhe të përcjell të gjitha propozimet që pasaj të formulohen për diskutimet që do bëjmë në këtë tryezë, që të mos jenë diskutime spontane, po të jenë rezultat i të gjithë punës paraqitore, njësoj siç përgatitet mbledhja e qeverisë. Shumë faleminderit dhe tryeza është e hapur për secilin, po sigurisht fillon nga miqt. Po patjetër. Tani më ra rastit të flas me mikrofonin që po flisë kryeministri se jo rallëherë më kanë akuzuar që mund merrem me politikë, po gjej rastin këtu të them që jemi për tjetër gjë se vazhdoj të qëndroj deri në fund, që s'kam lidhje, megjithëse jemi në tryezën që bën mbledhjet e qeverisë. Dy gjëra më pëlqyen jashtëzakonisht, sepse çështja e medias ose dhe rrjeteve sociale ka diçka interesante që një pjesë dëgjojnë direkt, një pjesë dëgjojnë nga ato që e dëgjojnë direkt, edhe kur vazhdon ato që e dëgjojnë direkt, ja shpjegojnë atyre që nuk e dëgjojnë direkt dhe ato që nuk e dëgjojnë direkt e marrin nga ato direkt dhe ja kalojnë të tretve, atëherë bëhet i mishmash që shumë e vështirë të merret vesh. Gjëja e parë që më pëlqen jashtëzakonisht nga kjo që po bëhet është që këtu jemi gjithë barabart. Ka fusha të ndryshme dhe jemi përpjekës gjithë në fushat tona të krijojshim një situatë alarmante për atë që ndodhi. Për njërës vërtetës, orën pasore, gjithë se cili për nesh, pa që situata nuk ishte aq e lehtë sa na u duk në fillim, për ishte diçka shumë alarmante. Duke qenë një tryezë të barabartë dhe bashkë, unë shpresoj që atyre njerëzve që janë nevojë alarmante, do jetë shumë më shpejt mundësia që ato të ndihmohen, dhe gjithë se cili për nesh në veçanti të të thoja ato që kam bledhur fondet drejt për drejt, do të na mundësohet dhe neve që sa më shpejt atë amanetin e shqiptarve, t'ja çojmë sa më shpejt atyre për cilën jam mbledh. I gjë tjetër e bukur që më del në pa, prandaj edhe po kam dëshirë të flas direkt mas kryeministrit, është që jo që këtu do të bëhet transparencë gjithë se cili për atë që kam mbledh, por i bjen si pas kësaj tryeze që ne të kontrollojmë dhe transparencën e njëri tjetrit. Kjo është i gjë për mua e mrekullueshme. Që edhe ai që u theksua këtu ka dhënë një pension, për edhe që ka dhënë, kemi pas rase 70.000 euro në një dorë, ai ta di që bekimi ati dhe varfria ati që do të marri tjeti qetë në këtë aspekt. Pra barazia në këtë tryezë, me gjithë nga fushat ndryshme, apo me gjithë në këtë tryezë është kryeministri i Shqipërisë, është hapi i parë, mendoj që do t'i ngrojë më shumë ato që janë varfër dhe në nevojë që sa më shpejt në mënyrë urgjente, por jemi këtu që jo vetëm në mënyrë urgjente t'i shkoj, por edhe në mënyrë profesionale. Se jo të ndërtohet apo të blejnë banesa që me internet tjetër ajo të rrëzohet prapë. Pra, kjo tryezë është e domosdoshme për gjithë secilin prej nesh. Me dëshirë pa dëshirë, me hir pa hir. Dhe e dyta jam shumë i kënaq se kam pas telefonata, edhe ditë që kemi qenë në Thuman, që më duket legët e qeverisë do t'i menaxhoni ju, legët e juja do t'i shikojë qeveria, gjëra të cilat s'kan lidhje. Ne këtu në këtë tryezë, jo që do bëjmë transparencën gjithë secili për atë që ka mbledh nëpërmjet bankës, GoFundMe-s apo PayPal-it që janë mbledh legët, por neve do bëjmë transparencën me të shikojë edhe të njëri tjetri sepse fondet do të jenë të qarta, të dukshme dhe ne do i shikojmë nga fillimi deri në fund se ku do shkojnë, se ky është një amanet, nuk është amanet si gjithë tjerët. Ky është amaneti atyre që kanë mbetë jetim. Ky është amaneti atyre grave të veja dhe ky është një amanet moral. Unë jam moralisht këtu, siç e tha edhe kryeministri, unë s'kam asnjë post dhe kam thonë që s'do merrem asnjëherë me politikë, por kur ka nevojë shqiptaria, kur kanë nevojë motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, kur kanë nevojë jetimi, ne shqiptarët dimë bëhemi bashkë. E mbyll fjalën time duke thënë,
Lumë për shqiptarët që në ditë vështirë bëhen bashkë, dhe mirë për shqiptarët që në ditë mira vetëm zihen. Shpresoj në të ardhmen të jemi bashkë në ditë të vështira, e të jemi më shumë akoma si shqiptarët vërtet edhe në ditët që janë bukura me diellë. Siç Zoti na e ka thënë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Po. Përshëndetje të gjitha. Në fakt, fjalët e Elvisit kanë një rëndësi shumë të madhe për të shprehur atë që për ne është themeli i gjithë kësaj. Transparenca. Gjatë këtyre ditëve, besoj gjithë se cili për ne është ka patur mundësinë të kontaktojnë në mënyrë drejt për drejt me njerëz të prekur nga tërmeti. Por, mbi të gjitha, edhe me njerëzit që nga çdo cep i botës po përpiqen të kontribuojnë me sa mundën. Tashmë jemi përballë një sfide të jashtëzakonshme, një sfide për shkak të këtij reagimi masiv të njerëzve. Dhe mesazhi i tyre është i qartë në këtë pikë. Duan që të mos ndodhë ajo që ka ndodhur shpesh herë në raste të tilla në Shqipëri. Nuk është e paditur që në këto 30 vite në raste emergjencash ka ndodhur pafund abuzime me fondet. Dhe pikërisht kjo ka rëndësinë më të madhe që të mos ndodhë të herë. Nuk e di cili do të jetë mekanizmi që ne do të përpiqemi të vëmë në punë këtu apo të miratojmë këtu, por transparenca për ne është e domosdoshme në çdo qendarë. Njerëzit kanë nevojë të kuptojnë që ne jemi të pastër dhe këtë ndihmë të jashtëzakonshme tyre do ta adresojmë ashtu siç duhet. Ky ka qenë dhe është një moment shumë i vështirë për shqiptarët, por është një moment që ne na ka bashkuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Një moment që pikërisht për shkak të këtij bashkimi duhet na bëjë të ndryshojmë atë që në fakt ka ndodhur gjithmonë këtë vend. Jo thjesht jemi më afër njerëzve, por të jemi më të hapur me ta. Kemi detyrim kësh tyre. Kemi detyrim kërshi njerëzve të prekur, kemi detyrim kërshi njerëzve që kanë dhënë këto donacione. Mua më pëlqen padyshim ngritja e këtij komiteti, ashtu si që është doja që të ishte sa më shumë gjithë përfshirës, a që tha Elvisi që ne kemi mundësin që të kontrollojmë njëri tjetrin, dhe shpresoj të pak në këtë herë të mos hasim në atë pjesën e burokracisë që ndodhë normal për mes strukturave shtetërore. Ne do të bëjmë maksimumin të paktën si pjesë e këti komiteti, jo vetëm të jemi transparent, por të jemi pranë çdo familje që është aktualisht në situatë vështirë. Besoj që ky komitet ishte shumë i nevojshëm pikërisht për këtë, për të kuptuar në fund ditës se jo vetëm zonat që sot pëndimohen, si që është Thumana dhe Durrësi, por edhe zonat tjera janë të prekura nga tërmeti, mbi cilat nuk ka patur një fokus shumë të madhë. Sigurisht ato zonat duhen dhe kërkojnë mbështetje. Besoj që ne do të jemi pranë tyre. Dhe pa tjetër, edhe unë të doja të theksoja që këtu jemi për një diçka që shkon përtej politikës, sepse ndihma të qenit afër, të ndihmuarit të shqiptarëve shkon përtej politikës. Dhe për të ndihmuar shqiptarët, askush prej nesh, ashtu siç askush prej atyre që na dëgjon, nuk duhet të shoh pozicionet politike. Ky është një moment që na ka bërë bashk dhe duhet të vazhdojë të na bëjë bashk edhe më shumë për të ndihmuar dhe për të dalë edhe më të fortë për të kësaj. Faleminderit. Përshëndetje të gjithë.
Zoti kryeminist, që prej ditës së djeshme, kur kemi marrë njoftimin për ngritjen e komitetit, unë besoj se kjo është një ide jashtëzakonisht shumë e mirë, sepse ne të gjithë bashkë do të bëjmë një koordinim të gjithë nevojave dhe për të nisur sa më shpejt rindërtimin e shtëpive të njerëzit. Ajo që jam kurioz të ti dhe shpresoj që ta marrim vesh sot, është se si do të funksionojë struktura e këtij komuniteti, pasi unë si përfaqësues i fundjavës ndryshe, jam përgjegjës për 1.6 milion dollar, gati 1.7 tani, që kanë dhuruar njerëzit në amanetin e tyre, dhe kam dëshirë që të jem përgjegjës deri në fund të këtij procesi për dërguar amanetin e njerëzve atje ku duhet. Transparenca është kryesore në gjithë këtë proces, por nuk duhet të harrojmë që duhet të ruajmë dhe autonomin e organizatave dhe çdo vendim që do të merret për fundjavë ndryshe, është dhe një bord publik i cili vendos për të, cili janë njerëz publik dhe të gjithë kërkesat që do të vinë sot nga ky komunitet, unë do t'ja propozoj bordit të fondacionit fundjavë ndryshe. Shpresoj shumë që i gjithë ky proces të nisë sa më shpejt dhe të gjithë të ndihma që kemi grumbulluar, qofshin materiale apo monetare, për njerëzit në nevojë. Faleminderit. Po. Besoj se nuk do të zgjatemi shumë duke folur për rëndësinë dhe për të gjitha gjërat, por unë do të jap disa vendime konkrete për të siguruar ato që u ngritën shumë mirë nga fundjava ndryshe, por nga gjithë fondlecit e tjerë. Ka rëndësi të madhe transparenca dhe mirë organizimi i gjithë këtij aktiviteti. Unë do të jap disa ide fare shkurt. Ky komitet do të menaxhojë ose do të sigurojë transparencën dhe vënien me eficiencë të fondeve. Por pyetja është kush do ta ekzekutojë këto fonde? Dhe mua më vjen në mendje se për këtë duhet të organizohet, duhet të krijohet një shoqatë jo fitim prurse, sepse është modeli tipik i funksionimit të një shoqate, e cila merë fonde nga donatorë dhe ndihmon njërzit nevojë. Kjo shoqat do të ketë një strukturë dhe komiteti do të jetë këshillin mbikëqyrës i kësaj shoqate. Duke bërë këtë strukturë, ne kemi në dispozicion gjithë legjislacionin, i cili lejon transparencë, auditim, dhe madje, unë propozoj që të ngrihet edhe të ndërtohet një aplikacion i cili të bëjë transparent për gjithë vendin, për gjithë qytetarët, kush ka dhënë fonde, sa ka dhënë fonde dhe madje edhe ku ka shkuar të fonde. Transparenca, siç u theksuar nga paradhënësit, është sensibilitet i më i madh i njerëzve dhe me sa kam unë ndihmërinë, njerëzit janë shumë të dëshiruar të japin, vetëm duan të sigurojnë që ato do përdoren me efektivitet dhe transparencë. Por ndërtimi i strukture që të jetë compliant me ligjet e shtetit dhe me strukturat kontrolluese është shumë e rëndësishme që ky qëllim të realizohet mirë. Për më detaje ne mund të flasim edhe me kryetarin e komitetit, por kjo është ideja kryesore. Faleminderit. Unë duhet të bëj një ndërhyrje të vogël këtu për të thënë që për ne fondet e këtyre organizatave që janë këtu apo të organizatet e tjera janë fondet e tyre. Ne nuk kemi asnjë dëshirë dhe asnjë tendencë që të fuzim hundët në punën e tyre. Por ajo që ka shumë rëndësi është që ne të arrim që të gjitha fondet, fondin e buxhetit, fondin e qytetarëve po e quajmë, se dhe ajo pjesë
e kontributeve që janë marrë në adresën unike që ne kemi hapur. U mendoj që është një pjesë që u takon qytetarëve drejt për drejt, si një kontributi drejt për drejt, pra pak a shumë është e të njëjtës formë si që është financimi ose fondmbledhja e mjekëve këtu në tavolinë. Kështu që çfarë do gjëje që ju të bini dakord, sepse është e rëndësishme në këtë rast të jetë shumë e qartë që ne vërtet përfaqësojmë qeverinë këtu, por ne nuk kemi asnjë vot, asnjë veto këtu. Pra, çfarë do që ju të bini dakord, është në rregull për ne. Ajo që ne duam të imponojmë në thonjza, është që askush, do bëjmë maksimumin që mos kemi spontanitete dhe veprime sporadike. Për shembull, po themi, ua nuk më pëlqen ideja që në këtë situatë çohet njëri, dhe niset me zemër të mirë dhe me gjithë qëllime të mira, niset vetë dhe shkon dhe fillon bën një shtëpi. Pa qenë paraprakisht i dakordsuar mbi një plan edhe mbi ca standarde. Se janë ca diskutime për të bërë dhe unë besoj që ne në mbledhjen e ardhshme dhe në 2-3 mbledhje të ardhshme do kemi shumë informacion, se tani ne po mbledhim informacion. Dhe janë njësoj diskutime për të bërë. Çfarë do bëjmë me njerëzit. Ka vende ku rindërtimi po aty është gjëja më normale. Po ka vende ku prishja aty dhe krijimi një hapësire publike aty dhe rindërtimi ndërtimi diku tjetër për të mbledhur më shumë bashk është prapë një gjë shumë oportune. Ose ka familje që janë në fshat, po themi. Janë dy lloj kategorish. Janë kategoria atyre që kanë tokën e tyre, kanë shtëpinë e tyre, kanë baktin, kanë prodhimin, ata nuk duan të ikin andaj. Ti mund t'i ofrosh çat dush, ai nuk ikën. Ti je detyruar që të shkosh atje dhe t'i rindërtosh shtëpinë atje. Por ka të tjerë që nuk e kanë tokën e tyre në radhë parë. Si mund të ndërtojmë ne me fondet të kësaj tryeze, po themi, akoma të vazhdojmë me shtëpi që s'ke tokën. Dhe këtyre, dhe ata nuk e kanë tokën e tyre, dhe nuk kanë as bakti, apo jo, dhe ata janë gatshëm nëse ne i ofrojmë një zgjidhje për të ardhur pranë qytetit. Dhe të tjera si këto. E dyta janë standardet. Pra, ne kemi filluar punën dhe për këtë arsye janë këtu edhe shoqata e arkitektëve. Për këtë arsye ne kemi ftuar edhe arkitekt të huaj. Për këtë arsye është në këtë tryezë, më saktë do të jetë prezent herën tjetër dhe universiteti, për të krijuar grupe të cilat të mund të krijojnë një masë kritike projektesh, por mbi disa standarde, se s'mund të bëjmë gjëra për të futur, për të strehuar njerëz njësoj si qishin ose më kej se qishin. Në këto shtëpi të rrëzuara ose të dëmtuara pari parim, duhet kemi parasysh, duhet qenë dhe një standard 3, duhet qenë dhe një siguri të plot, po dhe një jetë e re fillon dhe duhet filloj me cilësi 3. Kështu që janë njësër temash që për ne janë shumë të rëndësishme. Përsa i përket pasaj përdorimit të mënyrës përdorimit të fondeve, për mos krijuar as pengesa burokratike, as historira nga të resash, ne duham që, unë them që parimi duhet tjetë që se cilit mbaj mbi supe pjesën e ti, por pa tjetër, ne mund të kemi një mekanizm që mundëson garantimin që se cilit i vëri fytyrën dhe i vëri, si të thush, emrin e vetë, gjithçka që bën që del nga kjo tryezë. Se në është qesharake që nesër të thonur e ti antar komiteti, po diti që qabonaj komiteti atje ke fshati tjetër ose ke qyteti tjetër dhe ti të thush ose digjon, se unë përqaj e ati të ngomë. Në kjo nuk është i tryez për të dalë në televizor edhe për të bërë një program fushate, elektorale. Kjo është një tryez për të nërtuar i proces, për të përvuar në parim dhe për të miratu, dhe përstaj për të jaquar qeverisë, të thush, na tani, kjo është gjëja që kemi në dakord, dhe qeveria e vullos. Dhe pastaj, vazhdon. Dhe se cili pastaj aty, derdh, pjesën e vetë, si pas detyrave të ndarë.
Kjo është ideja. Kuptohet që ne nuk kemi të gjitha përgjigjet sot, por është rëndësishme që nga sot të gjithë fillojnë të mendojnë dhe siç u bë ky propozim, mund të ketë propozime të tjera. Unë jam kërkuar zotë Ahmeta që të përgatisë disa versione dhe përpara mbledhjeve, kjo është mbledhja e parë, hapse, po ne ju do të merrni gjithë dosjen e mbledhjes, të propozimeve, të materialeve, do vini këtu me një përgatitje paraprake, do thoni kjo, ajo, etj, etj, pra nuk është do jetë një mbledhje që hajtë po vime dhe që atë na vine për mëndë aty, ose o si se thash. Është të mëndë, do organizohet të mëndë si mbledhje qeverisë që rakordohen për para dhe materialet janë në dispozicion të pak të në dytit për para. Okay. Po. Desha të avancoj në diçka bisedën, duke ju bashkëngjitë da sa gjitha Marini, se me të shikoj jo shumë nga ne janë që janë përveç fondeve të qeverisë dhe fondeve që vinë nga shtetet e tjera dhe ndihma, në këtë të rjezë nuk kemi shumë që kemi mbledh fonde, si më thënë, nga fondacionet apo si Marini me miqë që kanë në Amerikë. Duhet të them diçka që më shumë, jo vetëm për komitetin, po edhe për ato që na dëgjojnë, është që pak të nderit e një nga zhurnimet që kam, janë afërsisht 2 milion euro që ne i kemi, po unë jam i qartë se bankat kanë qenë mbyllur, ato do jenë edhe më shumë. Parashikoj 3-4 milion euro që Fondacioni Firdeus t'i ketë. Tani, këtu jam në oponencë me kryeministrin të fortë, që gjithë se cili në kampin e vetë dhe gjithë se cili si aprekim fondet, sikur ato fonde janë mbledhur për fondacionin, nuk janë mbledhur për fondacionin. Fondacioni ka qenë vetëm i mjet që të mlidhen ato lekë për t'i shku njerëzve që janë nevojë. Unë ja u them hapur dhe besoj do t'ju pëlqejë të gjithëve që unë ditën e martë kam lënë që të bëj gjithë transparencën deri të martën çfarë ka hyrë në bankë në GoFundMe edhe në PayPal. Parashikoj 3-4 milion euro dhe nuk e quaj të përfundume në qovë se ky komision, ky komitet nuk do të caktoj njërës dhe këtë e them me krenari se duhet të kryoj një model që të vi, të kryoj një komision brënda komitetit dhe të shikoj bankën që ne kemi hapë numër një logaritës në Zvicër të fondacionit, atet Shqipëris, GoFundMe, PayPalin dhe të rezonoj ajo transparentës që bëjmë ne me transparentës që vjen komisioni dhe shikon. Në qovë se, kjo është mendimi im, shpresoj mos të jem as idealist as Don Kishot, po të jem një shqiptar që du të mirën dhe të kryojmë një model që e kemi gjithë për merak të kryojmë. Neve nuk jemi të politikës, por kryojmë modele edhe për politikën. Që ka modelet e saja pozitive, po ka edhe gjërat cilat, pse jo du të në dëgjoj dhe neve ato sugjerimet që javim. Kështu që ajo stepje që bën kryeministri, jo po ju i keni vete, ju si keni vete, nuk ka nevoj se ne nuk prekemi, se nuk është leku jonë. A i lek që është mledhë, zotë kryeministër, nuk është Elvis Naçit. A i është leku i fukarajt, a i është leku ati që patë merri në tërmetit. Kështu që ju lutem shumë, ja u kërkoj këtu, që të, jo, nuk është që është kontrolin, që është një zilëku, që është që edhe i fukaraj ati kur të më shikoj se thatë që është që është eftyre, është që është imazhi, që është marketingu njërzorë. Edhe ai kur të më shikoi se ai kupton tani filani ka mbledh miliona euro, u kujçoi, mos i mori, mos i bëri. Jo se kam problem, se un jam i pasur me vetveten, por sido që të jetë, ju lutem shumë si komitet, ja u kërkoj të ngrehet dhe të vinë edhe të shikojnë numrin e llogarisë në Zvicër, në Shqipëri po i theksoj edhe një herë, në GoFundMe, në PayPal, ju lutem shumë sepse dua që të jemi të kënaqur edhe të jemi të lehtësuar nga kjo barrë. Mbasi kjo të kryhet, un besoj që gjithë jemi më të qetë, se fondet e qeverisë dhe ato që vinë nga shtetet e tjera, ne nuk kemi shumica lidhje në kuptimin se si kanë ardhë, po ne do të shohim sa janë dhe ku do të shkojnë. Kështu që nuk do të jemi, zoti kryeministër, të sikletosur këtë kjo pjesë, se me që i mlodhi Fondacioni Firdeus, kryeministri as nuk do të shikojë. S'ka ndaj diçka as duhet të na bëjë me rakë. Un kam qejf me thon drejtën që të shoh në gjë aty që qeveria sa janë mbledh, nuk ka si gjë të keqe. Ne jemi bashkë, ne jemi shqiptar. Kështu që në këtë aspekt se e thash këtë pata frikë, mos më keq kuptuar që ajo që thash. Faleminderit. Jo, ndoshta u keq kuptova unë se kontrolli nuk diskutohet, ne kisha për tjetër për diçka tjetër se për kontrollin nuk diskutohet, se kjo është transparenca minimale, kështu që
ajo është pjesë e gjës, nuk është se diskutohet atë, nuk e kisha aty, nuk e thash që ju fondacionet kanë parat e tyre në atë sens. E kisha në sensin e përdorimit, jo në sensin e prejardhjes, e kisha në sensin e përdorimit. Normalisht, tani me që më sfidohet, tani po të taqoj unë më para sfidën, normalisht, do në gjemë e misë më do të ishte që gjithë fondi të bashkohej, pra të ishte një fond. Parësisht, një dikush ka si alkaj, dikush ka si alkaj, fondi vendosej dhe ishte, si tush, një budget i rindërtimit. Pikë. Dhe mbi atë bazë pastaj ndaheshin projektet sipas kapaciteteve të secilit, të secilës forcë, ndaheshin projektet dhe secili ndiqte projektet. Por gjëja më me vlerë që shohim këtu është që të arrijmë që i gjithë projektet e ndërtimit të monitorohet nga të gjithë. Pra, Elvis Naçi nuk është problemi se po merr përsipër 5 palate apo 14 shtëpia aty, por është pjesë e gjithë programit të ndërtimit dhe shkon dhe aty dhe aty dhe aty dhe aty dhe aty. Dhe duke kontrolluar të gjithë buxhetin që është në dispozicion, ai që kemi mbledh ne, ai që keni mbledh ju, ai që mblidhet nga miqtë dhe partnerët, edhe ata unë i kam ftuar dhe jenë pjesë e kësaj tryeze duke filluar nga era e ardhshme, i gjithë ky fond është një. Dhe pastaj në këtë tryez kontributet janë të ndryshme. Kontributi i inxhinierëve nuk është që të sjellin fonde, është që të ndihmojnë procesin nga një pamje teknike. Unë mendoj që ky komitet duhet edhe të trajtojë çështje që shkojnë për te i fondëve dhe për te i ndërtimit të shtëpive që kanë të bëjnë me si duhet ndërtojmë një strukturë shumë më efikase, shumë më të koordinuar, shumë më shpejt të emergjencave, ku herën e ardhshme larg qoftë jo më kur tërmet, po nëse ka i përmbytje, nëse ka diçka tjetër, kjo tryez dhe ky rrjet njerëzish funksionon mirë. Si të bëjmë që, si që ka gjithë bota, në gjithë botën, se ne i quajm këto historira, se ne i pam në komunizëm dhe ne kujtuam dhe vazhdojmë kujtojmë që vetëm në regjimin komuniste mundohen të gjëra, po gjithë bota, Gjermania, Franca, Italia, Amerika, në jetën e përditshme, kur ka diell, njerëzit, shumë njerëz janë edhe trajnohen dhe bëhen gati, se ku e kam unë vendin kur do bjerë i furtuna. Dhe ata janë vullnetarë. A i është profesor diku, a i tjetëri është student diku, a i tjetëri është punonjës shteti diku, dhe atë dita ata shkojnë paraqiten aty ke vëndi, si ato qëndrat e shpërndarjes që kishim në dikur. Pra janë shumë gjëra që të mos hapemi shumë, u mendoj që në këtë takim të parë, ja vlen të thjesht të ndajmë mendimet e para, si që e thash shumë shpejt, ne mbi bazën e këtij protokolli të kësaj mbledhje do bëjmë një rezume, ju do merrni edhe rezumen e gjërat që u than, edhe pastaj propozimet për e ndryshme si mund të strukturohet mekanizmi, se mekanizmi i kontrollit nuk diskutohet, sa të thash që ne duam që pjesa edhe buxheti i shtetit që do vihet në dispozicion të jetë monitoruar që nesër se nëse dalë mbrojun nesër që është bërë mirë, më besojnë shumë më pak se që të delë e mbronë ti, e thua, e shiko, unë nuk di që bënë qeveria me gjërat e tjera, unë di që ky fond që është vendosë për këtë punë, dhe që ka kalu nga ajo strukturë që unë janë vetë, është duke u shpenzuar në mënyrë korrekte. Pra askush duhet ketë shqetësim, se që andodhë jashtë kësaj, si as i detyruar edhe as mundet do të japësh asnjë. Pra në këtë sens është fjalë. Për t'i dhënë njerëzve garanci, sepse ajo që tha Marini është e vërtetë. Domthonë, shumë njerëz e kanë stresin që ore, dakor, unë po jap. Por a jam i sigurt që do shkojnë për arsyeën që jap apo do t'i marri? Kështu që unë do doja që të kërkoja edhe ndërhyrjen e tjerëve, se ju jeni edhe shumë edhe si jeni sponohime, jeni shumë adrenalin nga pagjumësia. Silvio që ka qenë më i qetë
kryetari i shoqatës bankave është edhe i vetmi shqiptar në origjinë të huaj këtu. Mi hanno detto che devo parlare in italiano. Më kanë thënë që duhet të flas në italisht. Prima di tutto, se pari, questa è una tragedia. Kjo është një tragjedi. Che speriamo sia finita. Dhe urojmë që të ketë mbaruar. Lo dico dalla esperienza anche italiana. Dhe e them dhe nga eksperienca italiane dhe ajo personale. Nel 2012, si për shembull ajo 2012-s. E quindi penso che dhe kështu sia un dovere, mendoj që është një detyrë civile. Cittadino e anche non cittadino. Si qytetar dhe jo qytetar. Di mettersi la faccia. Dhe ku vë fëtyrën time. Ragionare në të menduar. È molto facile farsi prendere dall'emozione. Ndoshta është çike all'inizio. E let. Io penso che un quadro emocionalisht duke parë kuadrin e përgjithshëm të situatës. Tutte anche siano state completate le ispezioni. Të gjitha vizitat, ndikëqyrjet strukturali da parte degli ingegneri, degli architetti che secondo me hanno bëra un'importanza fondamentale. Dhe ka një rëndësi solo quando si avrà l'esatta conta. Dhe kur të kemi një kuadër të plot anche të dëmeve, le priorità, atëherë do të kemi dhe nevojat, prioritetet, urojmë që dhe buxheti i shtetit, po edhe kontributet e tjera, forse, albanesi e internazionali, shqiptare dhe ato të huaja ndërkombëtare, fare tutto di ricostruire il tutto in tempi brevi. Që të mundësojmë një rindërtim të shpejt, në kohë të shpejta, por edhe nga eksperienca edhe ajo italiane, c'è sempre, ci sono tutta una serie di problemi tecnici. Por edhe nga eksperienca ka një sër probleme, veçanërisht ato teknike. Ci sono persone displaced che non vogliono, non possono essere trasferite, quindi forse janë edhe çështje objektive, si për shembull spostimi i njerëzve. Kanë tutta una serie di problemi che in questo momento è difficile. Kështu që janë një sër problemesh dhe është e vështirë të japësh një përgjigje precize. Un compito. Pastaj komiteti do ketë një detyrim, një obligim të vazhdueshëm. Si që non si perda la concentrazione. Kështu që e che venga assicurata invece proprio la përqendrimin, qëllimin precisa che permetta di dare efficacia a interventi precise, e che possa essere rendicontata con precisione. Questo è fondamentale, è veramente fondamentale. Dhe për të respektuar dhe duke respektuar edhe metodologjinë. E arritja si qëllimit kryesor për ndërtim. Essendo per definizione i fondi mai dhe si për kufizim, sapendo che qualcuno vorrà dire sì o duke ditur, metto a disposizione quella somma ma voglio fare quella cosa perché i protagonisti si saranno per protagonismi në dhënien e fondave edhe un dua i cik edhe atë protagonizmin tim që un dua që meqense kam dhënë fondet dhe dua të ndërtohet ajo gjë ashtu responsabilità e con tanto impegno quotidiano dhe kjo në sajt të kontributit dhe përgjegjësisë të çdo ditë spenderli nel modo migliore nel modo più efficace në lidhje me shpenzimin në mënyrë racionale dhe eficiente, proprio come impegno personale, lo dico, dhe kështu e kam edhe nga pikpamja ime personale. Lo so, ne ho visto 4 Umbria, Marche, Emilia Romagna, në rajone të ndryshme të Italisë. Ci vuole tanto tanto spirito di sacrificio. Di shumë mirë që na duhet një frymë shumë e madhe e sacrificës. Pensa questo, quando si sente questo, anche la trasparenza viene assicurata. Një gjë tillë kur ndihet, rrjedhimisht vjen dhe pjesa morale e transparencës. Grazie Silvio, tani un pikërisht po thosha dhe dua ta përforcoj edhe një herë atë që tha Silvio, ne nëse ky komitet është siç e mendoj unë, qeverisja e rindërtimit, atëherë qeveri me 7 buxhete s'ka. Atëherë vendosen të gjitha buxhetet në një dhe këtu vendoset si shpenzohen dhe këtu vendoset si monitorohen edhe kjo është shumë e thjeshtë. Por, është diçka që duhet gjetur mekanizmi së bashku me kontributorët, se përsa më takon mua si përfaqësues i palës së qeverisë, ne s'kemi asnjë problem të bëjmë të gjë, nga i pamja e konceptimit. Pastaj, procedurat mund të jenë të ndryshme, sepse qeveria ka procedurat tjera, ju i keni ndryshe procedurat, si bëni nuk e di, kur vjen puna për të, por buxheti i jetë një do është gjëja më e mirë
e mundshme dhe që ju t'jeni garantët moral dhe syt dhe ve, syt e publikut këtu është gjëja kryesore, se s'është puna e lekve, po është puna e syve. Që ju t'i keni syt në të proces dhe ju t'jeni garant moral të këtij procesi si një counterpart social i qeverisë, kjo është gjëja më e vlefshme. Kjo s'ka është shumë herë më shumë se sa thjesht parat. Pra, nëse krijohet një buxhet i rindërtimit me kontribute nga buxheti i shtetit, nga donatorët e huaj dhe nga donatorët e mbledhjeve të vegjël shqiptar, dhe ky buxhet trajtohet këtu sipas këtu vendosen prioritetet, kush është gjëja e parë, kush është gjëja e dytë, kush është gjëja e tretë, dhe kështu i japi mundësi edhe njerëzve që të ndjehen mirë që të vinë të bëjnë pjesë e këtij procesi. Dhe jo të thonë, jo po hiki unë po më ndërtoj një shtëpi atje, jo po dal unë po vëm shtëpinë këtej, që është vetëm domosha i pazari shqiptar që degradon ato thirrjet e tezgave që hajde ke unë se kam më të freskët. Po. Po. Tja si gentleman që jeni mund t'ja lëm sinjorës përpara, pastaj njëri pas tjetrit. Faleminderit zotë kryeministër, faleminderit që bëtë sot pjesë të kësaj turizë dhe dhomat e tregtisë. Ju informoj që ditën e parë, dhomat e tregtisë kanë qenë shumë aktive në sensibilizimin e sipërmarrësve. Si që dim, deri tani, shumë sipërmarrës në Shqipëri kanë dhënë kontribute direkte me shumë të rëndësishme, të cilat kanë kaluar disa milion. Kemi sensibilizuar të gjitha dhomat e qarqeve, shoqatat e biznesit në Shqipëri, por puna jo nuk kanë ngelur vetëm këtu. Jemi duke punuar fort në kuadrën rajonal, në mblidhjen e fondeve, në bashkëpunim dhe me 6 dhomat e tregtisë të Ballkanit, duke shtuar dhe ato të Slovenisë dhe Kroacisë. Mendoj që do kemi akoma më tepër fonde në dispozicion. Jemi duke nënshkruar një marrëveshje edhe me Eurochambers, dhomën europiane në të cilën kanë aderuar të gjitha dhomat e tregtisë të Evropës, pra janë indirekt të gjithë sipërmarrësit europian të regjistruar në të. Do të nënshkruajmë një pakt të përbashkët që dhe ata të jenë të sensibilizuar në mënyrë që të ndihmojnë në mënyrë direkte. Në këtë rast kemi zgjedhur që gjithë kanalizimi fondeve mos të bëhet nga një llogari e menaxhuar nga ne, apo të hapnim dhe ne si Bashkimi i Dhomave të Tregtisë një llogari më vete. Vendosëm të përdorim platformën e Albania Dhuro, pikërisht për të evituar dopjo kalimet, apo sepse menduam që një proces i tillë, një drejtim ndoshta na ndihmonte si për shpejtësi, por natyrisht që kjo na vë dhe atë themi për para një përgjegjësie, pikërisht sepse duke ditur që sipërmarrësit do të kenë një zë goxhatë rëndësishëm në prurjen e këtyre fondeve, si ata brenda dhe si ato jashtë, do të duhet në këtë rast pikërisht që nga këto tureza të dalë dhe transparenca e përdorimit të këtyre fondeve në mënyrë që edhe ne për atë detyrim moral që do të kemi karshi gjithë këtyre donatorëve të dimë të justifikojmë pikërisht çfarë bëhet me këto fonde dhe ku këto fonde po drejtohen. Pra, prandaj dhe kjo tryezë për ne ka një rëndësi goxhat veçantë, sepse e mendojmë që do sjellë vërtet fonde të rëndësishme. Kështu që le të jetë ky një fillim i një pune akoma më të madhe dhe të koordinuar mes nesh. Kemi nevojë për një tryezë të tillë. Fillimisht kërkuam fonde lidhur me ndihmën e shpejtë, pra në marra ushqimore, veshmbathje e çdo gjë të nevojshme të fazës parë, por mendoj që nga këto tryezë duhet dalim dhe të koordinuar mbi hap pas hapi mbi çdo gjë që ne duhet të bëjmë apo çdo gjë që ne duhet kërkojmë pastaj edhe tek personat e tretë, donatorët në këtë rast, bizneset. Gjej rastin dhe të falenderoj gjithë sipërmarrësit të cilët kanë qenë shumë aktiv në këtë moment dhe jam e bindur që do të vazhdojnë të jenë aktiv sepse është vërtet një moment i jashtëzakonshëm që ne po jetojmë. Faleminderit. Zoti kryeministër, unë nuk po zgjatëm këtë transparenca, sepse s'kemi që transparenca të bëjmë, po zgjatëm tek gjetja e zgjidhjes së shpejtë të problemit. Ditën e hënë do ketë pastre, do ketë fëmijë që nuk do shkojnë në shkolla, do ketë edhe fëmijë që nuk do shkojnë në çerdhe, edhe ai është problemi i vërtet që kemi sot këtu. Nuk është problemi që të bëjmë purifikimin se ku i qumë fondet apo si i qumë fondet. E thënë kjo, mendoj që duhet në mënyrë urgjente, jemi të gatshëm të ofrojmë ekspertët tanë si shoqatë,
që të bëhet inventari sa më parë i banesave për të përcaktuar kush janë të shëndetshme dhe kush janë të pashëndetshme, që do ishte hapi i parë për të qetësuar dhe duke dhënë ndoshta edhe një deklarat benestante të ndërtesës, që të themi që kjo ndërtesë është e certifikuar nga një grup ekspertësh, ju mund të hyni, duke shmangur kështu kakofoninë e zërave që sot shohim që gjithë kush po bën ekspertin se a qëndron ndërtesa, nuk qëndron ndërtesa. Më duhet të them dy fjalë që ne si shoqate e ndërtuese kemi bërë disa analiza për sa i përket edhe të më të 21 shtatorit kur ishte edhe të tërmetëve të mëdhonshë. Dhe besoj që për ne ishte një stres test jo i pakët që tregoi që në Shqipëri nuk është ndërtuar ashtu si kundër se po do po duhet që të transmetohet është ndërtuar keq, është ndërtuar mirë, është ndërtuar konform normave teknike të cilat janë të homologuara me ato europiane. E thënë kjo, gara për rindërtimin është garë e thelësive të mëdha, pra është garë që fillon sot, mbaron pas 3 vjetësh. Dhe po të mbaroj. Nga eksperienca vende fqinj shumë të fuqishëm si Italia, apo ku, akoma nuk i kanë reatuar të pastrejet, akoma i kanë rrugë, një pjesë të mirë të tyre flenë për kampera, apo për në qadra. Ne kemi një situatë anomale në Durrës, dhe në Shqipëri dhe në Tiranë, ku kemi një fond gjigant shtëpish banimit të pa shfrytzuar. Kanë ardhur rezultati mos orientimit në drejtimin e Durrës, apo nuk e di se çfarë, po janë aty, janë gjendje, janë mbi 2500 banesa, dhe mendoj që në fakt, thelbi dhe orientimi i mbledhjes sot ndoshta do të ishte jo të merrem me fondacionin, ato mëse të vinë, do vazhdojnë dhe disa ditë dhe disa javë, por kam një lajm keq për zotin kryeministër. Ngarkesën do ta mbaj si gjithmonë i zoti shtëpisë që është qeveria. Duhet përgatitemi që tani për këtë pjesë, fondacioni do bëjnë punën e tyre. Ajo është e mirëpritur, është padyshim pjesë e rëndësishme nga pikpamja morale, por fatura 100, 200, 300 milion që do gjenerojë Tërmeti, duam s'duam do bim mbi shpatullat e zotit Tametaj. Për zoti kryeministër që do pastaj do ta shpërndaj në shpatullat e atyre që do merren me këtë punë. Në këtë kuadër unë sugjeroj fort që të shikohet mundësia që të bëhet një tavolinë tre palëshe, do thosha midis qeverisë, sistemit bankar, ndoshta dhe atyre që posedojnë këto apartamente që nuk janë në gjendje të që e kalojnë të stresin e temi tërmetit, dhe të gjendet një zgjidhje e shpejt, ku pa dyshim do jetë komponenti umane, dhe në këtë mënyrë në një periud shumë të shkurtër mund të japin zgjidhje, pikërisht asaj që është plaga e banesave të ndërtuara. Është një veçori e jona, kjo nuk ndodh në vende tjera që të ketë një super prodhim, ne i kemi, dhe të ishte absurde që mos e vinim në eficiencë dhe ta orientonim. Do ketë pa dyshim nevoj për ndërtime totalisht të reja, pa dyshim, do ketë nevoj që qerë dhe kopshte të ndërhyve të bën nga e para pa dyshim, por këj kontingent është atje flen, do flej edhe për 100 vjetë arshme apo 10 vjetë arshme, kurse këshu këto resource, këto do themi fonde që janë në qarkullim apo do vinë apo do alokohen, do hynë më shpejt dhe do të shirojnë edhe rezervat në ekonomi. Ne kemi bërë një inventar pare disa vjetësh, në rezultonin 2500-3000 banesa vetëm në Durrës, sidomos në zonat e plazhit, plus në Tiranë që ka akoma dhe më tepër. Do më thëmë fondi është rreth 5000-6000. Këto mund ishte... Lutem, që mos të bëjmë monolog, më kupton? A, oke. Pra, kjo ishte shqetësimi im, do të thoshe që mund ishte një zgjidhje e shpejt,
fallimi e problemit dhe racionale. Faleminderit. Se më erdhi pak më ngjyra kur ka dhe debat, mendoj ose ka kundërshtrime ndryshme, po debatin e kisha fjalën për konstruktiv. Tani gjithë secilin të tyres ka kredibilitetin e vet. Dhe ai zmadhojmë apo i zvoglojmë fondacionet që kam lidhur ato fonde me që që kanë qindra miliona euro, po të themi diçka që nëse do ta kthejmë që edin zoti shtëpisë që është kryeministri, atëherë tecim ne tjerët edhe ta mbaj barrën i zoti shtëpisë. E para. Un jam personalisht po flas për veten time që kam folur këtë ditë edhe kam biseduar me mira shqiptar, të cilët kam fol me mua, nuk kam fol me kryeministin as me ju. Dhe kam marr këtu dhe dëgjova dhe më ngrohi ajo që tha kryeministri, jo ajo që thatë ju, që edhe këto qindra miliona euro kanë dëshirë shqiptarët na shojnë dhe neve këtu dhe neve ta dim se ku shkojnë dhe ti themi shqiptarëve shkun këtu. Qofse ka marrën këtë tyrës, pak të kushurin gjova kryeministrin dhe kjo më pëlqeu. Qofse neve jemi vetëm për fondet tona, po i majmë vetë, po vazhdojmë. Po e bëjmë ashtu si ke tezgat që kap një futë ke i shtëpi, kap i tjetër dhe ajo nesër bjen nga tërmeti, unë mendoj që Shqipëria ka arkuat të krijojë ca standarde. Unë jam kajo që tha kryeministri që neve jemi një gardiant moralit sepse nuk jemi Zvicra, si jemi as Gjermania, as Amerika që ka shumë institucione ekuilibruese që i mbajnë gjërat. Kështu që të lutem, do t'i mshoj asaj nëse e kam dëgjuar mirë nga kryeministri që edhe ato qindra miliona euro që janë do të shikohen deri në detajin e fundit. Një, e dyta, përsa i përket shtëpive që thatë, është variant shumë i mirë, por ato që i kanë duhet të hyjnë në pjesën e bamirësisë të japin me kosto ashtu siç duhet. Unë ju falenderoj gjithëve dhe ato që janë ekspertë që do të na thonë që kjo shtëpi mban dhe nuk rrezohet nga tërmeti si i ka parametrat, por ai që do të na japi shtëpinë duhet të ulë çmimin, ose lloj tjetër po i shërbejmë atij. Lutem që këto gjëra duhet të jemi të qarta. Zoti Rama, po të themi diçka dhe e kam biseduar me Marinin përpara se si të vinim këtu. O do të bëhet i gjë siç duhet, ose unë me Marinin në tavolinat e tjera nuk do të jemi këtu, dhe do të vazhdojmë me fondacionet tona, ndoshta zoti Rama si ke tezgat, po më mirë si ke tezgat dhe faqe bardh ke shqiptarët, se sa të themi që fondacionet kanë dhënë pak si janë qindra miliona euro. Tani, në qoftë se ka ardita që neve që nuk jemi pjesë e politikës, po jemi pjesë e një respekti popullor. Biles do të kërkoja, po e kisha lënë për takimin tjetër. Unë mendoj që edhe shumë figura të tjera, që janë figura që populli i don dhe kanë treguar në jetën e tyre kredibilitet, besueshmëri, pse mos të jenë. Dhe të jemi të qetë që të paktën ke kjo pjesë, mos të fillojmë se sa të marrë tërmeti ne atë po presim të shajmi nga pak me njëri tjetrin, se nuk rrim dot. Kurse Shqipëria ka 1 milion e një halle, nuk është koha më ushajt. Është koha që hajde të bëjmë diçka. Nga fillimi deri në fund na thojnë një herë bravo shqiptarët. Unë ndjehem i nderuar zoti kryeministri që jam këtu, po me kushtet që un kam dëshirë dhe me ato që i dëgjova prej teje. Qofse fondacionet janë vetëm për një pjesë të vogël dhe pastaj janë 100 milionë euro që zoti i shtëpisë i mbetet që ta majë banën kryesore, unë nuk jam dakord me atë. Një minutë. Gjithë kanë dëshirë të flasin tani. Unë kam namin që jam diktatori, po diktatorin e pas kam kratë majtë, që s'durat e fare, po gjithë diktatorët për të mirën punojnë, ajo i bën diktatorë, se kanë ke emira, e mira i qonë diktatorët dhe i në ekstrem. Po, tani që të desha të fakt, se unë më shumë jam këtu për të bërë edhe polisën e trafikut, por dua ta theksoj që këtu janë njerëz që vinë nga rrugë ndryshme dhe duhet të jemi çik më durueshëm edhe më tolerantë edhe kur dëgjojmë një opinion që është krejtë ndryshëm nga joni. Dhe nga ana tjetër nuk duhet unë mendoj që nuk duhet i krijojmë njerëzve idenë që ka një shumë prej mira banesash që presin aty bosh, edhe që tani ne po ngurrojmë t'jau gjejmë, t'jau japim. Sepse mund t'jetë e vërtet ajo, megjithse në Durrës ne kemi që ditën parë që kemi ngarkuar një ekip që po merret dhe nuk na rezulton në Durrës. Në Tiranë rezulton një pjesë, po në Durrës nuk rezulton. Ka vërtet banesa bosh, por nuk janë në shitje. Pra janë
janë të blera nga njerëz që nuk janë në shitje, nuk është se janë siç ka këtu. Këtu ka megjithatë kjo pak rëndësi ka. Ajo që është shumë e rëndësishme, arsye pse unë jam shumë i kujdesshëm në këtë pikë është ajo që e preku dhe Elvisi. Nëse vërtet ka stok, po dihet që në rastet e luftrave, në rastet e krizave të mëdha humanitare, në rastet e uraganëve edhe tërmeteve, ka shumë njerëz mirë, ka shumë vullnetar, ka shumë shpirt mirë, po ka dhe vampirë dhe peshkaqen që bëjnë namin. Në çka duhet të them këtë? Ne do shohim stokun, por nuk do shkojmë të blejmë, nuk do hym, nuk është kjo për të marrë lekët dhe për të mbushur arkat e ndërtuesve. Pra, do të duhet që ata që kanë stok të bëjnë një ofertë shumë të arsyeshme. Siç bë po, siç eksakt, siç e bën hotelierët, ata me të cilët ne jam dakord, ne nuk duam, dhe unë ja u thash, ne nuk ju kërkojmë juve se vërtet e thua që hajde se po ju marr unë se dita e parë, dita e dytë, dita e tretë. Po ne kemi pasë çan ndodh. Çan ndodh? Të vjen kushëriri të rri 3 ditë, ditën e katërt të duket sikur është i huaj dhe javën tjetër mendon shumë keq për fisin. Kështu që është shumë unë nuk hyte kjo kategori se unë jam qik i distancuar, kam qenë që i vorë që thosha, dyra miq ka një riu, kushurire dhe këmëshiu. Ajo që duhet bëjmë, garantojmë është që këtu mos pranojmë asnjë spekulim, pra spekulim karakterit financiar. Nëse do të drejtohemi stokut, për gjitha të raste, kur nga ana e atyre që disponojnë stokun, do duhet të ketë, ka fleksibilitet. Pra, ke ndërtuar me këtë kosto, e ke aty, rri kota jo, ose nuk e di, se ka dhe raste që nuk rri kota, janë të shpime të lartë, relativisht më të lartë se sa ka njerëz, nuk e di. Pra, kjo duhet jetë shumë e qartë, që për gjithë, sepse nuk duhet që të krijohet në opinion, se kështu fillojnë krijohen mitet në Shqipëri, që ja, atje janë bosh banesat, po i mbajnë këta, dhe këta tjerët nuk shkojnë t'i marrin, sepse popullin, vëdon, kjo është shumë e rrezikshme. Dhe një gjë tjetër që duke, se ka kërkuar fjallën Zoti Vokshi, që është drejtuesi i Shoqatës Arkitektëve, pastaj Zoti Meçe që ngriti dorën, pastaj Zoti Leka, se po i kam parë radhën e ngritjes duarve, ndërkohë që, dhe duhet të thosh edhe këtë, që është shumë e rëndësishme në këtë pjesë të mbarojmë inspektimin me sukses, pra të kemi një inventar të qartë, çfarë nuk mund të rikuperohet më, që duhet të shem, dhe çfarë mund të riparohet, se janë dhe riparimet, se ne flasim për ndërtime shpjesh, për janë dhe riparimet, që janë pjesa më e madhe. Nuk janë shumica e godinave, parësi se pamja jashme është katastrofike, në fakt nuk janë për të shëmbur, janë për të riparuar shumica. Por riparimet kushtojnë shumë, në sot. Kështu që duhet të them që inventari është shumë i rëndësishëm, prandaj kemi thirrur shumë ekspertë huaj për t'i dhënë kredibilitet plot, sepse edhe për shkak të gjithë kësaj lëkurnie mediatike që bën vetëm gam-gam, edhe ndyn edhe bën pis çdo kënd, besimi sot që flasim, që ose do të bëhet një anketim, besimi tek ndërtuesit, konstruktorët, supervizorët e tjerë e tjerë, është për tokë, për shkak të imazhit që krijohet. Ndërkohë që s'është e vërtet fare, që godinat e reja nuk e kanë përballuar testin, kanë përballuar shumë me sukses. Vërtet, ka disa godinat larta që kanë dalë problematike, janë shumë, ato nuk janë për shkak të paftësis, ose për shkak të mungesës profesionalizmi, dhe janë abuzivizmat në dha. Shto. Por, edhe Marova, ka shumë pallate që janë të dëmtuara dhe që janë të riparushme, dhe për cilat ne, si qeveri, do t'ja kërkojmë atyre që i kanë ndërtuar. Shkojnë të riparojnë, ose për ndyshe, t'i ikin përgjigjen për pare ligjit. O do t'i riparojnë vetë,
Odhe di Qërënburg, sepse nuk ka mundësi që me legët e bugjetit shtetit, apo me legët e atyre që kanë dhuruar, apo me legët e miqve ndërkombëtar, ne të riparojmë pallate të cilat kanë shfaqur dëme të rikuperueshme, jo si rezultati se tërmeti ishte katastrofik në raport me to, po sepse janë bërë gabime në realizim, në zbatim. Kështu që edhe në këtë kategori, unë po ta them shumë qartë që ka jo pak. Dhe të vinë ata që i kanë bërë edhe të riparojnë. Ato që janë të riparueshme, kuptohet. Kjo është gjëja që doja të theksoja. Atëre, zoti Vokshi, pastaj okay, faleminderit. Zoti Meçe, pastaj zoti Lega, dhe do ju lutesha mos i ndryrim më njëri tjetrit se pastaj nuk do mbarojmë dot. Ndoshta nga diskutimet që bën e shoh pak veten jashtë ndoshta diskutimit, po që un them që këtu do fillojë gjeneza të gjithë ndërhyrjeve, sepse po flasim për shërim qytetit dhe neve bashkë me inxhinierët jemi mjekët që do, në thoj sa që do të hy ndërhym, jemi të parë që do ndërhym. Dhe për këtë ne na duhet të jemi të qetë faktikisht, por edhe të shpejtë edhe të efikas, sepse kohë nuk ka, neve që ditën e parë nxorëm thirrje për arkitektët dhe inxhinierët dhe kemi qenë prezent, kemi parë se sa e keq ishte valja e prishjeve dhe faktikisht është shumë e vështirë për treguar se çfarë lloj ndërhyrjesh apo shërimesh do bëhen shumë shpejt, por gjithsesi neve na duhet që të lëvizim në tre platforma, mendoj unë, mendoj ne si shoqat. E para një herë duhet të krijuar një platformë që ndoshta një end i cili menaxhon gjithë situatën, ndaj nga pikpamja e projekteve, ndaj nga pikpamja e investimeve, sepse nuk mund të jenë shumë ente sepse ndoshta dhe fondet humbasin rrugës, faktikisht edhe ndoshta nuk kemi eficiencë, nuk shkon aty ku duhet gjitha. E dyta, normalisht duhet një skanim i gjithë niveleve, gjithë ndërhyrjeve, gjithë problematikave që janë shfaqur gjatë tërmetit, që janë nga më të ndryshme, ne kemi parë në zonat ndryshme, ndaq në qëndër, ndaq në periferi, që janë komplet të ndryshme njëra tjetra, varet, pra duhet kuptojmë ku ka qenë forca e natyrës dhe ku ka qenë gabimi njerëzor, pra kjo është i gjë, por që nuk mund të themi shumë shpejt, do kuptohet me kalimin e kohës, por gjithsesi, platforma tret që na duhet me urgjencë të vizim, faktikisht nuk është e pakët, është krijimi një platforme ligjore, e cila në fakt është komplet e ndryshme nga ajo që ka qenë deri tani. Duhet kuptojmë që jo më larg Jalia faktikisht pas viteve të rindërtimit, pra në vitet 60 pati disa katastrofa në Agrigento, në Firenze dhe të tjerë që faktikisht e shtyu që të bënte një kuadër ligjor i cili është ai sotmi, që është komplet modern, komplet shumë eksakt, shumë i qartë dhe vetëm 68-ën arrin të nxjerrë një ligj, një platformë, një ligj i urbanistikës së ndërtimit që në fakt ishte me standarde. Pra standarde të cilat neve në fakt na kanë nxjerrë lakuriq komplet si themi ndërtim si struktura që merr me ndërtimin si arkitekt, si inxhinier dhe faktikisht kur fillojmë të flasim që kush e kishte gabimin faktikisht duke mos pasur rregulla lojë të qarta, nuk mund të themi që ky ka pasur fajin apo ai ka pasur fajin. Kështu që unë them duhet të filloj kjo pjesa e platformës ligjore, ne kemi kohë që kemi ja 2 vjet që kemi filluar bashkë me shoqatën e inxhinierëve për të krijuar urdhrin e inxhinierëve të arkitektëve, që të ishte faktikisht në të truez, jo shoqata, por të ishte urdhri si institucion që do të merrte në dorë faktikisht gjithë këto fate shumë të vështira të vendit, dhe ndoshta dhe krijimi i instituteve që u shkrin para shumë vitesh, nuk e di, pas 90-s kanë qenë disa institute që u trashëguan nga modernizmi, që kanë qenë mjaft të mira për 2005 apo 2007 diçka e tillë. Dhe ndoshta institute dhe agjenci, pra nuk e di si mund të quhen, por gjithsesi që do jenë kanë bënë me studimet të gjeoshkencës, të sismicitetit, të gjitha që përshohim që neve nga kanë lënë komplet zbuluar dhe nuk arrim të integrojmë të me planet që neve bëjmë në përtardën. Pra, mendoj që krahas qyrjes teritorit për zbuluar se ku janë pikat për të rehabilituar, ne duhet të lëvizim e pjesën ligjore, që faktikisht mund të ndihmojmë si shoqat, bashkë me shoqatën e inxhinierëve, për të vazhduar punën e nisur e lënë në mes faktikisht për punën e urdhit arkitektëve, dhe më pas dhe për gjithë ato pjesë të tjera që janë shumë të rëndësishme. Pra duhet të vizim shumë në shumë drejtime sepse nuk është aq e thjeshtë situata, domethënë normalisht që po mos ta demonizuar sepse arkitektët dhe inxhinierët shohin për te të keqes, normalisht që shpresë ka dhe shumë shpejt do të çrohen gjithë ato dëme, por që dua të them që jemi të gatshëm të ndihmojmë, të vazhdojmë të ndihmojmë si shoqat me të gjitha aspektet.
Faleminderit. Faleminderit, patjetër që gjitha këto janë të arsyeshme dhe të vlefshme, por ajo që është tani e momentit është kontributi që shoqata për gjithë individët apo studiot mund t'i japin duke u përfshirë në modele projektimi. Kjo është gjëja që ne na duhet në këtë fazë. Dhe natyrisht që sa këtu problemi mund t'jenë ato që janë shkruar në ligj, por këtu në fakt problemi kryesor është zbatimi i ligjit. Se sigurt zbatohet tamam ligji që kemi, nuk do kishin ndodhur disa gjëra. Tërmeti do ndodhte, por nuk do kishin ndodhur disa gjëra që kanë të bëjnë me cilësinë e ndërtesave, jo thjesht me qëndrueshmërinë e tyre. Dhe unë mendoj dhe ne po e përgatisim një akt ligjor të shpejtë që derisa ti kemi këto standardet, institutet, urdrat, ne njëherë do të bëjmë dënimin me burg 7 deri në 15 vjet për ndërtuesit që shkelin lejen e ndërtimit. Ndërtuesit që shkelin lejen e ndërtimit shkojnë në burg 7 deri në 15 vjet. Arkitektët që nuk e denoncojnë ndërtuesin, po përkundazi shkojnë ndërtuesit e mbrapa kur thotë ndërtuesi lejen e kemi marr për 8 kate, po hajde ta bëjmë 12 dhe mashto ti. Ata nuk duhet ta bëjnë këtë gjë. Ata duhet ta denoncojnë këtë gjë. Pra ata janë gardiani. Standardet e urdhrave, nuk ka pas standarde e urdhrave arkitektësh e institute Lorenzo dei Medici, po as nuk bëj fjalë që të ndërtohet që arkitekti të shkonte mbrapa jashtë asaj që ishte vepra e tij. Dhe patjetër edhe kush është përgjegjësi për konstruksionin. Kështu që duhet të ketë përgjegjësi individuale që të maten mirë kur ndodh kjo gjë dhe të kenë pasoja penale dhe pasurore. S'mund të vazhdojë kjo histori kështu. Gjithë jeta na shkoi kështu. Unë kjo ka qenë një betejë e humbur për mua, se i kthehem gjithë vetja përgjegjësisë se kam dashur ta bëj këtë betejë, kam humbur gjithmonë, e kam humbur edhe me shoqatat, edhe me parlamentin atë kuçën bashki që po nuk u vënë sanksione të forta. Për si mund të jetë sanksioni për ndërtimin jashtë lejes 4-8%, më thoj, të kostos. Si mund të jetë? Si mund i vëjë shteti sankcion që ti merr leje për 8 kate, bëre një katë shtesë, paguan 4-8% gjob të kostos. Pra ti mund të bësh sa të dush se aty e ke brenda fitimin. Flas për historinë e zhvilluar një debat i madh që u bë para disa vitesh. Kështu që sanksionet duhet të jenë shumë të egra, duhet të jenë të egra si tërmeti. Dhe në vend që tërmetin ta han familje të pafajshme, ti vi një tërmet ligjor, aty që është fajtor. Edhe pastaj tjerët thonë prit se s'ka nevojë të dalim jashtë kornizave, ndërtojmë atë që na ka rënë për pjesë. Zoti Meçi. Zoti kryeministër, paraqitem në tavolinë si një ushtar që shteti më ka thërrit në mobilizim. Nuk përfaqësoj askënd, përfaqësoj vetëm veten time, karakterin tim, shpirtin tim. Të gjithë duhet ta shohim veten tillë. Jemi një shtab i cili ka vetëm një detyrë. Komiteti i ri ndërtimit. Kemi një orë gjysmë të më kuptoni që po harxojmë kohë. Të kuptojmë filozofinë e gjësë. Situata në teren është emergjente në kuptim të kërkesave të qytetarëve. Këtu po diskutohet transparenca e investimeve. Jemi të parëgjikuar të këvetja. Kush po e diskuton transparencën? Qytetari kërkon siguri. Ajo që ne do transmetojmë urgjentisht të qytetari, është besimi tyre të këne. Në qoftë se do të mblidhemi këtu, dhe në qoftë se do të vazhdojmë të jemi një strukturë absolutisht e centralizuar. Zoti kryeministër përgatitunin për një dëm mbi 500 milion. Dhe këtu do të kuptojnë gjithë janë këtu që edhe 10 milion, edhe 20 milion, edhe 100 milion që do të mbledhin është iq për para dëmit që do të përballojë Shqipëria.
Çka do të thotë? Mobilizimi i kësaj sasie kërkon organizim. Dhe vëmendja jonë kryesore tani do të jetë të organizohemi që në mënyrë kapilare të zbresim deri te qytetari. Mund të diskutojmë legjislacion tani, nuk është kohë për legjislacion. Po, janë defekte. Mund të diskutojmë kushte teknike. Po, ja u them mund janë defekte, dhe mund t'i them edhe ku janë defektet. Mos harojnë që kemi dalë një grup vullnetar në terren, jo për të zgjidhur problemin, po për të qetësuar njerëzit. Mesazhi jon ka qenë të qetësojmë njerëzit, sepse duke qenë në terren e kuptoni sa terrorizuar janë njerëzit. Dhe duke patur një media që është skandaloze. Skandaloze. Dhe zoti kryeminist, duke patur dhe njerëz po që paguan që nuk janë kryet detyrës. Unë kam përthirje, ju keni nxjerrë një ligj, një vendim qeverisë. Jemi në kushtet e gjendjes së zakonshme. Jeni keni shpallur gjendjen e zakonshme. Gjendja e zakonshme do thotë mobilizim. Nuk ka vullnetar tani. Unë jam përgjigjur mobilizimit që më bën shteti. Dhe sot nuk ka diskutim më për transparencë investimesh. Ajo është e padiskutueshme, ne nuk duhet ta diskutojmë kurrë. Ajo do të jetë e centralizuar. Dhe të gjithë kemi një general. Nuk e di kush është, sepse sot ne kemi ardhur me një letër. Unë duhet isha në kushte pune sot. Unë duhet detyrën, zoti general. Më jep detyrën, sepse për këtë kam ardhur. Nuk kam ardhur për treguar njerëzve se jam i ndershëm nga të gjithë tjerët. Se sa jam i ndershëm unë, historia ime ka treguar, siç gjithë ne ka treguar historia. Po s'është kjo ajo që duhet bëjmë sot. Ne sot duhet fillojmë punën. Ne nuk duhet të mbazdasim asnjë sekond. Asnjë sekond, ne sot unë duhet të jem terren. Sepse unë e di, sepse kam një aftër që po vete në teren, dhe e di çfarë shqesim ka njerëzit. Dhe ajo që ne duhet transmetojmë është të jemi të vërtet. Njerëzit duhet na ndjejnë pranë vetes si njerëz që u vemi për të ndihmuar. Nuk dua, unë sinqerisht nuk dua ta diskutoj më transparencën e investimeve. Nuk diskutohet kjo. Por ne duhet i vemi çdo qytetari që ka nevojë në mënyrë kapilare. Në mënyrë kapilare, në mënyrë kapilare. Ne duhet jemi jo ne këtu, sepse ne jemi shtabi. Por skema organizimit të jonë duhet jetë e tillë që qytetarit në ndjejë që çdo vendim, çdo lëvizje që ne bëjmë këtu, ka vetëm një synim, vetëm një synim, vetëm një synim. Koha e zgjidhjes problemit do të jetë gjatë. Durrësi është një katastrofë për sa i përket dëmit që ka. Dëmit që ka është një katastrofë. Teknikisht, zgjidhja problemit të Durrës, dëmit po them, pra po e fiksoj dhe unë, kam dalë shumë në medje, zoti kryeministër, dhe e kam theksuar në mënyrë të posaçme të dallojmë dëmin nga shkatrimi. Shkatrimi. Dhe mesazhi im gjatë gjithë kohës ka qenë një dhe i vetëm. Sistemi jo ndërtimor përballoi me sukses një nga goditjet më serioze që ka marrë Shqipëria deri më sot. Më serioze. Por duhet jemi të vërtetë që atje ku ka defekt, i themi po, ka defekt. Dhe në atë vend ne duhet jemi prezent me grupet tona të ekspertizës, sepse sot po ju them një ngjarje që unë jam thirrur urgjentisht në mënyrë miqësore nga kolegët e mi, dhe kur kemi vajtur atje kanë qenë mbi 200 qytetarë, të cilët në fund fundit morën një mendim teknik dhe thanë faleminderit, faleminderit, kaq kemi nevojë, por cili ishte mendimi teknik? Ky vend ka probleme? Deri tani ata tek un ka dëgjuar vetëm që s'ka probleme Durrësi, por sot ju thash ka probleme kjo këtu. Cila zgjidhja? Besimi në shtet. Dhe kjo është ajo që duhet t'i transmetojmë njerëzve, sepse njerëzit nëpërmjet amplifikimeve që bën media apo interpretive politike, po godasin besueshmërinë ndaj shtetit. Gjë që ne të gjithë me punën tonë, dhe unë për këtë kam erdhur këtu, që të fuqizoj besueshmërinë ndaj shtetit. Të gjithë njerëzit faleminderit. Ajo që është sot në terren kanë dalë grupet e ekspertimit. Pra jemi futur në një fazë që i përket rindërtimit. Puna ka filluar. Por këta njerëz në mënyrë intensive duhet të jenë prezent atje ku vërtet është dëmi. Dhe alarmi që unë sensibilizova sot është i lidhur pikërisht me këtë që ju qytetar e keni prezent dhe urgjentisht brenda gjysmora, brenda një ore, në atë vend kanë vajtur grupet e ekspertëve që janë ekspertët tani. Vërtet lëvizëm ne të parët, po ne të parët që lëvizëm, grupi inxhinierik, në thirrjen e shoqatës së arkitektëve dhe ndërtuesve, lëvizëm thjesht për të dalluar objekte që kishin rrezik jete, por jo zgjidhjen e problemit. Zgjidhja e problemit fillon tani. Atëherë ishta mbyll. Zoti kryeministër, zoti kryetari i shtabit, mua më keni dispozicion pa dallim për asnjë gjë. Këtë shtab unë e shoh shtab lufte. Në kuptimin e organizimit dhe disiplinimit të tij.
sa më i organizuar të jetë ky, dhe sa më tepër ne skemën organizative të grupi e transmetojmë në teren deri në qeliz, atëherë jemi të suksesshëm, atëherë jemi të besueshëm. Transparenca e fondeve është e fundit gjë aq më tepër e debatuar në tavolin. Faleminderit. Zoti Luan, pastaj më shkurt. Përsërisë atë që tha Beni, që edhe unë personalisht e shoh si punë. Falenderoj për besimin që na keni dhënë. Dhe e shoh me syrin si fillohet një punë, si duhet ta filloj këtë punë nesër. Apo ky shtab i krijuar, ky komitet i krijuar, si duhet ta filloj këtë punë nesër. Fillon puna me një listë të objekteve të dëmtuara dhe të objekteve të shkatëruara. Besoj unë. Po kuptoj që këtë listë e bën shtabi i emergjencës. Kjo punë duhet të organizuar se sa më shpejt t'i vi këti komiteti në dorë kjo listë, aq më eficient bëhet puna, aq më eficiente bëhet puna e këtij komiteti. Kjo është e para që doja të thoja, dhe kjo ka nevojë për një organizim të një niveli të mirë fare, me njerëz, përgjegjës, me grupe, me afate. Në fal vetëm të bëj një ndërhyrje të bëj të jap një informacion se mbasi s'keni qenë informuar. Ne kemi filluar këtë punë. Kjo punë ka nisur që par dje. Ka nisur që par dje me disa grupe, do me gjitha grupet që kemi ne erë, si edhe ajo që tha Zoti Meçi që janë angazhuar dhe nga shoqata e ndërtuesve, shoqata e inxhinierëve, por ne kemi filluar dhe me grupet huaja. Do të thotë faktikisht që par dje janë një grup i konstituishëm 40 inspektorë ndërtimesh italian, janë 16 grek, janë 20 ca francez, nga i grupi famshëm i që kanë Franca për këtë, janë zviceran, sot kanë mbritur bulgar, hungarez, po, amerikan, pra kemi goxha njerëz në teren, sepse e thash dhe më përpara, ajo që është shumë e rëndësishme, është luftohet kjo frika që kanë njerëz. Unë isha sot, unë kam që sot në dy shtëpia që ishin si kjo këtu. Edhe nuk futeshin dot se kishin frikë, sepse i kanë terrorizuar mediat. Ndërkohë që duhet sqaruar ajo që tha, që duhet ta theksoj ato që tha Zoti Meçi. Durrësi është në gjendje katastrofike, por është jashtë rrezikut. Pra, për ashtu një numër të vogël në raport me masën e madhe po flas. Godinash që janë të rezikshme dhe që aktualisht i është vënë shiriti, s'ka rezik, faktisht. Unë i parë, unë kam esë të gjitha të rrugicat sot, duke me sy, jo më pastaj që konfirmohet dhe nga inxinjerët që s'ka rezik ato shpit që ishën. Dhe duke qarësish kur shpia ishën. Dhe brënda kësaj, pastaj janë dy loje. Janë ato që mund të riparohen, janë ato që së riparohen fare, dhe që ne, janë 25 ishin që sot në listë i pash, që kanë filluar të shëmën. Pra këtë ne po e bëjmë. Ky komitet nuk është se duhet të merret me aspekte ekzekutive. Ky në kuptimin që të njerëzit në teren. Ky komitet do marrë informacion dhe do marrë vendime. Pra do të mbaroj raporti i inspektimit, do thuhet që janë kaq. Dhe këtu do diskutohet ashtu nga fillon kjo punë, se gjithmonë ka i fillim, ka dhe i fund dhe ka shumë rëndësi ta fillosh mirë dhe ta fillosh me prioritetet e duhura. Këtu duhet diskutuar çështja e ndërtimit të rejave dhe e stokut ekzistues. Këtu duhet diskutuar çështja e rindërtimit kudo ku ato gjenden apo pjesërisht aty ku gjenden dhe ndërtimit të rejave diku tjetër, e spostimit njerëzve. Për shumë, unë nuk mendoj që gjithë njerëzit që u gjëndën atë fatkesi në Thuman, duan domosdoshmërisht që gjërat t'ju rindërtohet në Thuman. Dhe nuk mendoj, sepse e di për shumë, që dy nga familjet duan t'ikin nga ai vënd. E duan t'vinë Tiranë. Kështu që janë disa gjëra që diskutohen të. Dhe pastaj sigurisht që pjesa e mekanizmit
ka rëndësi, por janë i bindur që njerëzit duke parë që ne mlidhemi dhe diskutojmë hapur edhe i çojmë gjërat përpara, e krijojnë vetvetiu pastaj edhe besimin që, kështu që jam shumë dakord. Pjesa tjetër është planifikimi. Që po paralelisht duhet filloj. Planifikimi që do të thotë puna e arkitektëve duke bërë diagnozën, se njësoj si që bëjnë inspektorët diagnozën e godinave ekzistuese, arkitektët bëjnë diagnozën e terenit në kuptimin e kapacitetit për zhvillim. Duhet zhvillu këtu dhe bëjmë propozimin e tyre se ku mund të akomodohet. Inventari i gjithë familjeve, se Marini tha, nuk është, do në tërmeti ka prek fort këtu, po ka edhe jashtë saj. Bëja e qartë dhe drejt për drejt e i gjëje, ky nuk është program për strehim, në kuptimin nuk është se këtu do zgjidhen problemet dhe atyre që ishin pastre për para kësaj, apo jo, sepse nuk do zgjidhen dot, se këtu janë ata jerë që janë prej shpit. Këtu të ashti ka dhe njerës cilët janë registruar se pastre për para, nuk ishë prish asë që loj shpije, por kanë qenë në për shpija me qira, ta një du në shpi. Ky nuk është ky programi, apo jo, nuk është programi i strehimit, është i programi i ndërtimit për të strehuar fatkeqët. Kaq, ky është programi. Pastaj çfarë vjen më pas? Kuptoj. Pra, me një listë bazë të tillë, ose me pjesë të kësaj liste, se nuk mund të presim që të mbarojë lista, fillon punën vlerësimi i dëmeve. Eksakt. Edhe kjo është e rëndësishme, vlerësimi i dëmeve është një punë krejt tjetër. E merr në dorë një Ilir Trebinski, një Arben Meçë, një për të thënë shembull, njerëz të profilit të tillë që organizojnë të tërë strukturën si bëhet kjo punë vlerësimi i dëmeve. Dhe në basë kësaj, do dim cili do jetë ai buxheti. Do jetë 500 milion, 200 milion, 800 milion, se nuk mund ta di askush për para. Unë mendoj që të gjitha supozimet janë pa një bazë reale sa ko që nuk janë. Exakt, gjitha, pra ndaj po them, gjitha janë spekulime, edhe për disa dhe njerë për përsëris, sepse nuk janë kushtet e zakonshme që më dëdërën të përsëris, që mediat për bëjnë një hata, po e fusin gjithë arsyetimin dhe absorbimin e goditjes së njerëzve në një rrugë pa krye. Të kërkojnë dëmet që ditën e parë, financiare. Kërkojnë faturë financiare ditën e parë. Kërkojnë të shkojnë njerëzit në burg ditën e parë. Flasin sikur gjitha godinat po bien dhe vazhdojnë. Thuaj sa dush. Prandaj po ne sidoqoftë duhet të insistojmë te kjo. Shkalla e rrezikut është krejtësisht e kontrollueshme. Pjesa dërmuse 99% e godinave në Tiranë dhe në Durrës janë ok. Në i pamja e, janë të sigurta. Por ama, te ka i 1% që duhet të shofim qartë ato që, dhe këtë nuk duhet themi ne, do në e thonë ata bashkë, edhe tanët edhe të huajt, që të ketë një vullë, dopjo vullë, se ne gjithmonë e dumë një përëndurin nga mrava. Shqy që tani kemi përëndurin e përëndimit, plus edhe qërë kanë mbetur nga përëndurit e lindjes edhe jemi në rregull. Më fali, e ka Marini... E fundit dështoja vetëm një frazë. Më fali, Aleksi, dështoja vetëm një frazë. Sigurimin e bugjetit, më mirë se e di kryeministri, nuk mund t'i japim më ne. Unë do thoja vetëm një gjë, që përsa i takon atyre kontributeve që presim nga donatorët, këto kontribute janë të lidhura sigurisht me dëshirën e donatorëve, po janë të lidhura edhe me transparencën e përdorimit të fondeve. Pra, duhet kuptojmë që donatorët hezitojnë sa kohë që mendojnë që fondet mund të përdoren dhe keq. Dhe do japin më me dëshirë në rast se janë të bindur që një sistem transparence u jep garancinë që këto para që po japin po shkojnë për atë që duhet. Faleminderit. Po Marin. Pa dashur ta zgjas shumë. Ndoshta për shkak profesionit dhe fakti që kam punuar gjithmonë televizion, unë jam i përmbledhur, përpiqem të jem i përmbledhur në ato që them, por duhet jemi prerë në faktin që media nuk është macja e zezë e asaj që ka ndodhur, këtu të jemi të qartë, sepse po më duket sikur po kërkojmë fajin tek media, kur ka shumë fajtor të tjerë në këtë vend që duhet marrin përsipër fajet e tyre përpara se të adresojnë fajet tek media. Media nuk është skandaloze. Media mund të ketë pa fund problemet e saj, por nuk do të lejoja këtu për respekt të gjithë kolegëve të mi, të gjithë medjave në vend, kategorizimin si skandaloze, apo përkufizime tjera që mua më duken absurde. Siç çdo sektor tjetër në këtë vend, edhe media ka problemet e saj. Por kjo s'do të thotë që ne ta anatemojmë median. Media nuk është për të rritur besueshmërinë e qeverisë,
por është për të sjell zërin e qytetarëve. A ka patur gabime? Sigurisht që ka patur gabime, por kjo do thotë që ne duhet ta fusim në një vazo të madhe dhe ta përfshim gjithë median dhe ta anatemojm gjithë median. Kjo e para. Dhe një detaj tjetër. Ne jemi për koordinim, jo për centralizim. Tjetë kjo shumë e qartë. Kemi marrë dhe kemi disa detyrime përballë shqiptarëve. Jemi këtu si zëri dhe syri tyre, vetëm për këtë qëllim, dhe besoj se kjo ka vlerë më shumë se çdo ministri. Ne do t'i qëndrojmë deri në fund kësaj pike, sepse duam të përgjigjemi përballë shqiptarëve me fytyrë, me zë, me zemër, për atë që kemi marrë përsipër. Faleminderit. Rofsh, po pak më tolerant me opinionet e tjerëve, se po del këtu që nga mbushur në diktatorë, tavolina dhe vetëm unë jam që i pëjdurojt gjithë. Media është skandaloze dhe kjo nuk ka diskutim, natyrisht nuk janë gjithisoj, por këtu nuk bëhet fjalë për të bërë duva qeverisë. Këtu bëhet fjalë për një popull që është i tmerruar. Janë dy gjëra të ndryshme komplet, nuk kanë lidhje fare. Janë dy gjëra të ndryshme komplet. Është një popull i tmerruar dhe ka njëmi mënyra dhe njëmi kënde për të vënë kamerën. Dhe në qofë se ke sensibilitetin e momentit, se ka kohë për të bërë gjithë atjerat, por sensibiliteti i momentit është që njerëzit duhet të marrin frymë. Duhet të fillojnë të marrin frymë. Unë kam pa njerëz që kanë arritur të marrin frymë. Siç do të kesh parë dhe ti. Kështu që mos u shqetëso për kategorinë, se kategoria jote, se flas kategoria, domethënë në kuptimin e profesionit, do mbijetoj por siç çfarë them unë, por fatkeqësisht. Por është skandaloze. Po ta them prapë, dhe s'ka lidhje fare kjo me ndonjë, si thosh, futje të gjithë në një fes. Flas produkti, për produktin, se sigurisht janë gjithësoj. Nuk diskutohet, siç mund të thuhet pa frikë në periudhat e caktuara që politika është skandaloze. Në këtë fazë, po them, në këtë ditë, media është skandaloze. Nuk kam parë gjë më skandaloze. Është kriminale madje, sepse thash këtu bëhet fjalë për ekuilibra psikologjik të një populli të tërë. Kanë ikur njerëz me mira, nuk e di se si kanë numëruar, askush si numëron nga Tirana dhe nga Durrësi. Ky është fakt. Pse kanë ikur? Ka ikur nga terrori. Tani, me ato ekrane, mund të arrijet deri në pikën që ata të marrin detin. Me ato ekrane. Me ato gjinjeshtra dhe me ato sharlatanizma dhe me ato delirantizma që më shojnë sytë mua, se unë shqyr zotit e kam bëllë punën me ekranet, po marë raportet dhe imagino se sa shumë më tepër janë, po raport, njeriu mund të thotë unë po iki fare. S'kam që përbëjmë këtu, se këtu i ka ardhë fundi botës. Fundi botës. Sepse nuk është e vërtet që godinat janë gjitha duke rënë. Nuk është e vërtet. Sepse nuk është e vërtet që një palat që ti e tregon televizor me një qarje, ka marrë fund. Nuk është e vërtet. U bën nami për spitalin. E di që do me thonë, e di qarë shkjo, kjo është kriminale. U bën nami për spitalin e Durrësit, në për media. Po bie spitali Durrësit. Në spitalin e Durrësit kishte vetëm një krisje që shkoj kërkohet sot së ekziston. Dhe këtu s'flasim për jetën e përditshme. Nuk jemi në ditë me diell, këtu flasim për një moment kur një gjë e vogël e ndan të gjithën, një gjë e vogël. Dhe një shkëndijë mund të krijojë një bombë demografike këtu. Dhe mund të shohësh njerëzit në port duke marrë anijet, prapë, mos u çudit fare. Është kriminale, po them, të thuash spitali i Durrësit po bie. Ndërkohë që e krisura u riparuat nesër. Që do të bëjmë edhe më shumë të nxjerrë pushkën për qendrën? Lavë shumë i përgjithshëm. Tani të lutem. Edhe politika është lavë shumë i përgjithshëm, por unë i duroj kur i dëgjoj, sepse duhet të ketë një arsye. Kështu që edhe këtu si jesi media, jesi një përfaqësues i njerëzve më të respektuar të vullnetarizmit. Okej, okay, tashi mos i nxjerrim njerëzve pa pritur e pa kujtuar, mos ja kujtojmë njerëzve pa pritur e pa kujtuar që ka dhe politikë, ka dhe parlament në këtë vend, lutem. Po. Tani unë shumë shkurt do i bëj zotë kryeministër, faktikisht për efekt dhe të moshës dhe të kohës, unë i kam përjetu aktivisht
tërmetet e Dibërës, të Shkodrës, 79-ës, të Roskovecit, dhe kemi marrë pjesë, pavarësisht se ishte tjetër periudhë. Konkluzionet kryesore të kësaj pune janë që drejtimi duhet të jetë patjetër unik dhe me disiplinë ushtarake, mësisht. Qoftë në organizim, qoftë në aplikim të detyrave. Po ashtu, mendoj që shumë më tepër duhet merret sot mendimi i ekspertëve dhe specialistëve dhe jo i analistëve dhe komentatorëve. Unë kam shembuj për ta kundërshtu versionin tuaj, por nuk është vendi sot këtu, me raste konkrete. Nuk do merremi me punë. Përsa i takon pjesës që na takon të gjithëve, unë do mendoja që ndoshta do të ishte e mirë që o nga komiteti o nga një organizat të dalim me komunikata ditore, zyrtare, të shkruara mbi rezultatet e ditëve që janë kontrolluar ka Albanesa, ka që janë gjetur të sakta e tjerë e tjerë. Falë, kjo është gjë, Luin, falë, këtë gjë do të bëj në të përgjithësuar do ta bëj i plotfuqishëm edhe shtabet e emergjencave, se çfarë do të thonë ndërsa se do ta theksoj të punën e komitetit, nuk ju ka kërkuar njëri të bën më sipër barra që si bani dot. Nga tërmetet e deri në vitin 79 Iliri më mban shumë mirë, ndërtimet ishin ndërtoheshin mbi një bazë strukturore, ai tërmet na dha konkluzione nëse më ndonë shumë të rëndësishme dhe që u morën masat e përforcimeve antisismike dhe u vunë në normativ. Nga 79 në 90 u ndërtua me këtë metodologi, përmërësisht u prish nga banesat me kontribut. Mas 90-ës fillu ndërtimet me skele këto që përbëhen sot, të cilët këtë tërmeti në nëzorin pa pikrish këto gjërat. Siguria është gati matematike, unë zoti kryeministë mund të kemë pa fundësisht shumë banesat të gjithë viteve, gjatë gjithë të në ditë, mund të kemë pa 20-30 në ditë. Dhe, po jo theme përgjegjësit, pak të teknike, ma që eksperienci kam, që siguria është gati absolute e banesat e ndorës. Përse i takon të ardhmes, ajo që thatë ju është shumë e sakt, unë mendoj që ne du të organizojmi, të shkojmë, të bëjmë një organizat kontroli mbi projektin, sepse këtu tek ne kontroli mbi projektin mbaron me marrjen e lejes ndërtimit. Faktikisht, kontroli projektit duhet filloj aty dhe të përfundoj kur tjetë momenti i marrjes e lejes shfrytëzimit. Për këtë shumë shtete kanë strukturat e veta që mund meret, Italia ka gjenën civile, ka shumë që eksperiencë ka për këto, dhe kjo mund të vlej shumë që në të ardhmen kjo të përmirësohet. Ne, përsa i takon pjesës organizative të kohës të organizimit, do t'i parashtrojmë dhe ato mendime, sigurisht në drejtim të ekonomizimit të shpenzimeve, zotit Arben, dhe e fundi që do ju thoja është që bashkë me ne, edhe shoqata e ndërtuesve të Kosovës, na është bashkë lidhur dhe na ka thënë çfarë vendimi do merrni ju për të ndihmuar në këtë punë, ne do vim bashkërisht me ju. Tash unë besoj që mos e zgjasim më shumë me që pjesa e qeverisë nuk ka nevojë që të flasë, unë e përfaqësoj secili të bjerë propozimet e veta tani konkrete. Edhe t'i fusim në një hulli konkret punën. Por duhet ta theksoj edhe, ky komitet nuk ka asnjë barrë që të kthehet në një strukturë që shkon bën kontrole. Nuk është këtu qëllimi. Ky komitet ka barën të krijojë një dhe të mbështesë një vizion, vizionin e rindërtimit, të përcaktojë një hartë veprimesh, si do bëhet rindërtimi, pra kjo, që nga inspektimi tek projektimi dhe, të ndjek, të shohë dhe të miratojë plane, të përcaktojë prioritetet, dhe thot, okay, sepse i gjithë buxheti mund të jetë jashtë mundësive tona në këtë moment. Ama me këto mundësi që kemi, nga do fillojmë? Do fillojmë nga kjo, se kaq kam mundësi,
Dua të kem një shtëpi me 3 kate, po kam mundësi për një katë. Dhe filloj nga kati parë, nuk dhe filloj nga makina, nga vetura. Kështu që kjo është dhe pas të sigurisht mekanizmi, ne i kemi kërkuar në fakt edhe Bashkinë Evropian dhe ata po dhe ata na kanë premtuar në ditët e vjetra na sjellin një propozim për mekanizmin e transparencës, kështu që do ta shohim këtu. Dhe në mbyllje do doja t'i japja fjalën kryetarit të komitetit, që është dhe personi që do koordinojë gjithë proces, zotit Ahmetaj, për të bërë disa për të thënë disa gjëra nga ana jon në kuptimin e si shikojmë pikat kryesore që do përbëjmë punën në këtij komiteti dhe pastaj t'i u lëmë të lirë të gjithëve me një dëshirë që ta themi deri në fund që shoqata e ndërtuesve këtu, shoqata e bankave këtu, shoqata e supermarketëve këtu ka dhe i detyrë tjetër, vazhdo të mbledhë lekë. Që ta themi këtë. Pra, ju jeni garantët që donacionet do të kanalizohen si duhet, ju i përfaqësoni këta njerëz në këto organizime, kështu që juve na duheni edhe për të mbledhë lekë, që të jemi të qartë, se idet i mirëpresim, por me thënë drejtën, na duhen dhe më shumë kontributa. Kjo është ideja. Faleminderit, kryeministër. Ju vetë në fund e sqaruat se çfarë është komiteti, po komiteti në fakt në urdhrin tuaj të datës 29 të këtij të muajit që kaloi është për hartimin e programit për ndërtimin e objekteve të ndërtuara nga tërmeti i datës 26/11/2019. Pse e them këtë? Për të rifokusuar edhe detyrën që ka komiteti në logjikën të mbështesë vizionin të hartoj gjithashtu edhe të bëjë propozime më tej se sa edhe vetë rindërtimi në funksion të gjitha tyre ideve që dikush u referua dhe si ndryshime ligjore. Ajo që unë duhet të them është komiteti është i përbër nga ministra, është i përbër gjithashtu nga përfaqësues shoqatash dhe banka, kryetar bashkie gjithashtu, dhe nga përfaqësues NGO-sh që me të drejtë kanë edhe objektivin e tyre të ndihmojnë së pari edhe paralel me ndihmën të afrohet dhe transparentës. Unë, kryeministër, do sugjeroja, megjithatë besoj që kabineti juaj do na ndihmoj edhe me sekretariat, se në finale janë të gjithë njerëz që vinë vullnetarisht. Do sugjeroja që pikë së pari të kemi një program. Pra, një program ku përcaktojmë prioritetet se mund të jenë 500 milion, mund të jetë më pak, mund të jetë më shumë, këtë se vendos kjo tryezë, do vendosin inspektimet edhe vlerësimet, po gjë e parë të vije para, gjë e dytë të vije dyta. Dhe pjesa tjetër është në preferencën e çdo lloji qeverie, të paktën në studimin që unë kam bërë përgjigjeve që i kanë bërë qeverit fatkeqësive natyrore, do të ishte mirë që të ishte një buxhet dhe ky buxhet të formatohej si program më vete brenda buxhetit të shtetit, por në aspektin teknik jo i le të themi i përfshirë në konceptin e deficitit buxhetor siç e ka qeveria, por le të themi një ekspandim, një zgjatje e buxhetit, fondet e të cilave mund të trashëgohen nga viti në vit dhe jo ti haj deficiti se në finale janë para qytetarësh, janë para donatorësh, janë po këtë nuk e kemi më rakse nga ana teknike. Kjo do në ndimoj, gjithashtu të kemi atë platformën e transparencës për çdo cent. Vjen ideja ku ju drejtua dhe vetë Zoti Naci apo edhe Zoti Ajdari, që kanë, le themi, donimin, kanalin e tyre të donacioneve nga qytetarë nga i gjithë bota, po të kemi një program dhe në qofë se shoqatat nuk do duan që të jenë pjesë e një buxheti të centralizuar, mund të bëjnë kontributin e tyre në përmjet kanaleve të tyre, por në një program, jo në 10 programe, se pastaj nuk do meret vesh i pari të dytin. Këtu mund tjetë e këmë raku i transparencës, që në finale, s'ka rëndësi. Ky është programi, u fut Zoti Naci, apo u fut Zoti Ajdari, me kontribut nga qytetarët që i kanë ardhë,
duket qartë se ku, ka një shtyllë kurizore që menaxhohet nga një institucion, dhe institucioni, kryeministri, ky është institucion koordinus, me që ju ngritë një institucion këtu. Institucioni ekzekutus, dhe do jetë një institucion qeveritar. Këtë saktoni ju, Ministri i Infrastrukturës, a Fondi Shqiptar të Zhvillimit, dhe kjo është gjë që ju takon juve. Ajo që desha të shtoja kryeministër është që me njerë është nisja e punës për donacionet. Nisja e punës për donacionet do shkoj paralel me propozimin që unë do t'ju bëja ju dhe pastaj komitetit për krimin e programit të rindërtimit që të hartohet, që të bëhet që javës që vjen, pra që nesër, në hartimin e buxhetit të vitit 2020. Sepse do kalojë në parim në datën 5 dhe pastaj në detaje, unë do desha që së bashku me ju dhe me këdo ministër që ju ngarkoni, unë jam në dispozicionin tuaj, ta hartojmë dhe ta diskutojmë dhe me grupin parlamentar, vim dhe në komitet që ofse do bjerë dhe akord dhe ta kalojmë dhe në parlament. Dhe pastaj, e fundit e ndjes, sepse e kam të rëndësishme dhe të marë spunë të më pasaj, dhe donatorët e huaj, unë sugjeroj kryeministri që Fondi Monetar Ndërkombëtar ti kërkohet me urgjencë, me shkrim, nga ne që të marri pjesë me fondin e fatkeqësive natyrore. Fondi fatkeqësive natyrore është gjysma e, ne mund marrim gjysmën e kuotës, nuk ka rëndësi po e përmend shifrën sepse e di shifrën përmendesh, është nuk ka rëndësi fare, por do na duhet që ta shtyllëzonin brenda buxhetit në këtë program edhe për atë transparencë që ju referuan edhe zoti Naçi edhe zoti Hajdari dhe pastaj donatorët e tjerë e përdorin fondin monetar ndërkombëtar si pasqyrë transparencë gjithashtu dhe për qeverinë shqiptare. Dhe këtu her pasere, një në javë, një në dy javë, një në tre javë, ditë për ditë, nëpërmjet një aplikacioni, apo çfarë do na sugjeroi Komisioni Evropian, ti tregojmë gjithë anëtarëve, të gjithë shoqatave dhe kushdo dhe kushdo që do të di çfarë ndodh me X fond, çfarë ndodh me X program, sa u futën në shtëpi sot, sa u futën në shtëpi nesër. E fundit dhe ndjes, dhe ata që do donojnë shtëpi banesa, do duhet të koordinohen se s'bën me qeverinë. Do me thënë, për deri sa qeveria do këtë një program dhe gjithë, le të themi, nevojat do t'i sistemoj, inventarizoj dhe sistemoj, është shumë e rëndësishme që t'je në koordinim me qeverinë e Shqipërisë. Faleminderit. Mirë, shumë faleminderit. Përsa i përket mekanizmit... Përsa i përket mekanizmit qoftë në kuptimin e konceptimit, qoftë në kuptimin e aplikimit, që mund të jetë një aplikacion, besoj që shumë shpejt do kemi qartësi për këtë, për mbase edhe ju na ndihmoni me një koncept. Do ishte fantastike që ne të jepnim një aplikacion në dispozicion kujdo që do ta ndjeki me telefonin e vet gjithë procesin, çfarë bëhet, ku jemi etj etj. Kjo do ishte kryevepër. Fëmënësia kemi bërë letrën, e kemi bërë kërkesën, ndjenin time, për të pas akses ka i fondi, i post-disaster, dhe tani gjithë do i lutesha që basi u njohëm, si tush, kur i thonë fjales, gjithë do i lutesha që të bëjmë propozime konkrete. Pra, për çështjen e buxhetit, ka disa opsione, unë, prandaj thash në fillim, nuk dua të krijoj asnjë ndjesi, frustrimi ose shqetësimi tek këta që kanë një praktikë pune të konsoliduar, por nëse do të jetë një buxhet i përbashkët, do të jetë më mirë për të gjithë. Dhe natyrisht, të gjithë sytë pastaj janë tek buxheti i përbashkët dhe kontrolli bëhet akoma më rigoros sepse se çdo palë shikon se çfarë po ndodh me buxhetin përbashkët. Por, përsëri nuk dua të imponoj asgjë, juve mendoheni, me që patë e një mbërë presion, tani merë presionin e vete dhe bjerë përgjigjen. Përsa i përket pjesëve tjera, çdo propozim, i lutem me zotin Hameden, ne do t'i japim një herë një adres
që tjetë një adres ku mund të qoni gjithë provozimet. Po, do të javim një adres që tjetë një adres ku mund të qoni gjithë provozimet. Dhe me të marë raportin e parë të dëmëve, ne do të joqojmë edhe do të vim këtu përsëri për të filluar për të pa, me di, kuptohet prapë me provozime, nga do filloj, si e provozojmë dhe për të vazhduar më tutje. Por është e domosdoshme të frenohen maksimalisht këto gjëra sporadike. Por dikush niset andej, dikush dhuron këtej, se tashi larg qoftë që dhe nga e mira të dhurohet një banes që nuk është e sigurt. Domthonë larg qoftë. Kështu që ka ardhur koha që të paktën njerëzve t'ja u japim ato që tha Zoti Meçe, sigurinë, këtu janë rregulla. Tërmeti ishte vërtet shumë i fortë, struktura ka përballuar rriqet. Kështu që kjo tani është dhe do ja kërkoja shumë edhe Elvisit edhe Arbrit edhe Marinit që Marini si lehtësues shpirtrash, jo si pjesë atyre që i tërbojnë shpirtrat, që të ndikoni sa më shumë për t'i qetësuar njerëzit raport me atë frikën e madhe që kanë dhe me atë ndjenjën që edhe në shtëpi që nuk kanë asnjë shenjë, nuk futen dot se thonë mos bëj shtëpi. Kjo është shumë e rëndësishme. Bëni maksimumin që njerëzit fillojnë të lehtësohen nga kjo barë, sepse realisht mund të krijohen situata që dalin jashtë kontrollit. Shumë faleminderit edhe një herë për gatishmërinë. Edhe siç e shihni, punët e qeverisë nuk janë të lehta.